Shikundruar mi mrama, mirë se erdhët në emisionin Jeta në Kosovë. Sonte do të flasim për gjendjen në Universitetin Publik të Prishtinës. Në fakt, në kohën kur ne po xhirojmë, para rektoratit të Universitetit Publik të Prishtinës, janë duke u zhvilluar protesta të një grupi të studentëve të cilët po kërkojnë dorëheqjen e rektorit Ibrahim Gashi. Për të diskutuar për këtë gjendje, me mua sonde në studio janë zotri Ibrahim Gashi, rektor i Universitetit të Prishtinës, Muharrem Nitaj, kryetar i Këshillit Drejtues të Universitetit të Prishtinës, Muzafer Elimani, profesoresh në Universitet, shefe e Departamentit të Elektronikës, dhe Dugagjin Pupovci, njohës i çështjeve të arsimit nga Qendra e Arsimit të Kosovës. Mirëmbrëma, mirë se erdhët. Mirëmbrëma. Zotë rektor, ju ish dasht me qenë shembull i kredibilitetit në dokumentacionin që ju keni paraqit për pozitën e rektorit, janë paraqitur studime të dyshim të shkencore. Rektori ishte dasht me qenë shembull, e thash, dhe ju jeni me profesion historian. Çka ka lyp një historian në punime shkencore cilat flitet për minerale dhe privatizim? Pse nuk po jemi dorëheqje? Para se të kalojmë te kjo pjesë, unë duhet të them që unë jam zgjedh rektor, dhe më thonë, me pjesën e përgatitjes time, deri në kohën kur këto publikimet e apostrofuara kohëve të fundit nuk kanë qenë fare të botuara, nuk kanë qenë pjesë e CV-s time për të zgjedh rektor. Rektor mund zgjidhet secili profesor me statutin e universitetit që ka gradën e profesorit asistent e lartë, deri te profesori i rregullt. Çështja tjetër është se një prej intencave të reformës në arsimin e lartë në Kosovë dhe në hulumtimin shkencor në Kosovë konform modelit Bolonjes është interdisciplinariteti. Dhe bile kjo është fryma që sot dominon arsimin e lartë evropian. Se çka ka kërku një historian të menaxhimi i mineralëve në Kosovën, veç po e marr një shembull që edhe në të kaluarën historianët kanë pas tema të natyrës interdisciplinare dhe kanë gjithandaj në përbot. Profesori i nderuar Skënder Riza në vitet 60-ta ka doktoruar në temën xhetaria në Kosovë në vitin 1963 në Sarajevo. Dhe çdo temë ka komponente. Dhe kjo jo amniston nga jo, përgjithësia që po kërkohet për dorëheqje, për kaq që jeni kredibiliteti, jeni pasqyra universitetit. Unë veç duhet të them, diçka, që asnjëherë deri në këto momente nuk është kontestuar cilësia e punimit, por është duke u diskutu cilësia e revistës në cilën ka botu autori i parë që ka qenë korespondent me revistën dhe unë. Ne kemi dhënë një kontribut disa autor në këtë shkrim. Do të thotë që kjo revista në Indi është kredibile sipas jush? Unë nuk e di thash për revistën, po që mos e zgjas më shumë bisedën në këtë pikë, senati i universitetit pas shqetësimeve të ngritura para dy ditësh kanë ngritur një komision prej profesorësh që janë mjaft të afiluar në çështjen e publikimeve në revista virtuale në përbot, cilët janë duke krijuar një listë se ku kanë publikuar, le të themi, në 10 vjetët e fundit profesorët e mirë, ju përkone që kjo mund ndodh edhe në rastit tjera. Atëherë, pse s'po jep një dorëheqje, zoti rektor, masi kjo po kërkohet nga jo? Si dorëheqje në fundit edhe morale? Tashi, une e kam thonë mase një herë, dorëheqjen si akt moral nuk e kontestoj në asnjë moment, dhe përgjegjësia ime edhe akademike edhe institucionale është në nivelin më të lartë. Por, se, un kam një që nga dita e para dy ditësh, nga dy trupat të për transishëm të Universitetit Prishtinës të këfundit kryesoret, vendimarës, njëri për qështje akademike dhe tjetëri për monitorim të punës e menajmentit, pra këshili drejtus dhe senati, kanë ngrit trupa profesionale për të adresu shqetsimet që janë ngrit në opinion, gjitha përfshi edhe ato revista që po thënë ju. Dhe unë du të presë. Mirë, çka do të prit? Unë do të pres rezultatet e këtyre trupave profesionale që janë ngrit për të konstatute ke fundit, a ka përgjegjësi dikush? Për cilë trupa sak, tregon ani zoti Gashi, për cilë trupa sak, për me kalu me hap temën. Është ngrit ju, se moti thoni, që... Po pritni, këtë dorëheqjen morale mundin me dhonë, pasi që këto trupa definitivisht nuk e kontestoj në asnjë moment dorëheqjen si akt moral, por është diçka më shumë, se unë tash jam në një farë mënyre, rasti im ka radhë, do të hulumtohen publikimet e profesorëve tonë gjithandaj. Mirë, po e nisim prej të parit, jeni rektori, prandaj presioni publikut me fillu edhe për juve, jeni pasqyra e universitetit publik. Definitivisht hulumtimi le të nisë prej të parit dhe le të shkojë derisa ka nevojë me shku. Është një trup që përbëhet, senati ka emëruar komisionin për shqyrtim të revistave në të cilat ka publikuar stafi akademik i universitetit në përbërje. Profesor Agni Dika,
profesor Shaban Buza dhe profesor Nasser Zabeli. Ky komision tash duhet vlerësoj revistën. Pastaj, nëse ka konstatuar komision... Na thot zoti Nitaj për këto se është çështje edhe këshillit drejtues, po pyetja drejtuesi ka kërkuar senatin. Senati mirë, po tash domethënë këta si bord kanë shtyr këtë proces përpara. Pyetja ime është nëse vërtetuat që këto punime në këtë punim shkencor fantome dalin të vërteta, a keni më dhënë dorëçe? Jo. Patjetër, unë i kam domethënë këshillin drejtuesi organit që më ka zgjedhur. Në momentin që këta konstatojnë se unë jam duke kryer punën mirë, unë e baj me lehtësinë më të madhe dorëheqje. Nuk është problem dorëheqja ime. Unë them që ka diçka për të isaj, çka ka dhe është apostrofuar. Po koha do t'tregoj. Koha do t'tregoj. Ka dha agjenda politike, ka dha agjenda të grupeve të interesit. Pse qitash atyre ndajosh? Pse qitash? Pse bash qitash? A mund ta them qartë në emisionin e juaj që është kaq kolumtues? Sepse pikrisht ky menaxhment filloi me i bën ndryshimet e para në Universitet Prishtinës. Në kohën e këtij menaxhmenti u kputën kontratat e dyfishta. Në kohën e këtij menaxhmenti filluan arrestimet e atyre që janë implikuar ndoshta me vite më herët. Ne hapëm rrugën për të bërë hulumtimet në Universitet Prishtinës. Po, është hakmarrje politike ndaj punës së suksesit tuaj. Unë nuk e di, është ose çfarë hakmarrje, po se është pengesë në punën tonë. Çdo gjë që është ka ndodhur në muajin e fundit, këtë mund ta them me shumë përgjegjësi. Zoti Nita, në kohën kur është zgjedhur zoti Gashi i ka pas 9 vota në këshill. Kjo nuk ka ndodhur, po ndodhen edhe në histori prej sa në komunion tu këto ditë me gjatë takimeve apo jo. Tash e kemi para çështja e votës, vota ka qenë fshet, ka qenë kuti, është e drejtë atyre njerëzve që përzgjedhen për të votuar ose jo. Ky ka dalë rezultati. Po. A pajtoni ju me atë që tha rektori që ka pengesa politike tash në kohën kur po kërkohet po që ka pengesa po ka pengesa për shkak që po kërkohet dorëheqja, kanë dalë këto protesta, kanë dalë gjitha këto skandale tash. Shifë, domethënë çka është ndodhur jeni? Këshilli drejtues. Po, këshilli drejtues është shumë specifik. Çështja e dorëheqjes ose jo të rektorit Gashit që është ulur në krahun tim djathtë sot për shembull, është çështje që i përket ekskluzivisht këtij. Nuk e di për shembull se kur e vlerëson ky, nëse e vlerëson për ta paraqitur dorëheqjen ose jo. Domethënë ne nuk përzihemi te dorëheqja. Neve kemi mekanizëm tjetër në dorë që është shkarkimi eventual i zotit Gashi. Këshilli drejtues për shembull që ndër tjera presupozohet që duhet me mbrojt zbatimin e ligjit, është kupolla e zbatimit të ligjit në institucionin për cilin po flasim për shembull, nuk mundet me shkel ligjin në emën të mbrojtjes ligjit. Prandaj ne duhet të respektojmë procedurat të cilat kanë filluar që të adresojnë përgjegjësinë jo vetëm për zotin Gashi, por edhe për raste të tjera fatkesisht të cilat nuk janë të pakta. A keni ju të njëjtën përshtypje që ka zoti Gashi sa i përket agjendave tash se çfarë po ndodh? Jo, unë nuk duhet përzihem në për shembull nëse ka agjenda politike ose jo, për shembull për mua është pak signifikative forma se si është bërë protesta, mënyra se si është bërë njerëzit që kanë ardhur për protestuar përpara rektoratit të Universitetit të Prishtinës, njerëz që janë pa aty ka pas edhe aktivistë strukturave të ndryshme politike etj etj. Po për hir të vërtetës mund duhet të them për shembull që protesta neve nuk na kanë ndihmuar për shembull që të adresojmë përgjegjësinë që kemi iniciuar, domethënë në mënyrë shumë qartë. Mirë, veç në anën tjetër zoti Nita jeni udhëheqës i këshillit drejtues në PR, obligimi juaj që siguron që PR funksionon si duhet, që nuk kompromentohet me publikime në perëndi. Me shitet notave, me arrestime dhe kamerë, me rastet e fundit të arrestimeve për shitjet notave, falsifikime. Këshilli drejtues i Universitetit të Prishtinës nuk është organi për shembull që merret se kush ku boton. Këta që janë pjesa akademike e Universitetit të Prishtinës e dinë procedurën për shembull se si publikohen punimet shkencore të stafit akademik. Janë komisionet recenzuese, janë këshillat e fakulteteve, janë komisioni i studimeve i shkencës, është Senati i Universitetit të Prishtinës etj etj. Këshilli drejtues nuk përzihet në çështjet akademike deri në momentin që nuk konstaton që në emër të realizimit të aspiratave akademike, stafi akademik për shembull ka bërë shkelje të ligjit. Po rektori po thotë që ka pengesa në realizim të suksesit të punëve me kandidatë për kontratat për shembull. Po lutem, në momentin që konstatohet për shembull që ka pas shkelje të ligjit në procedurat e avancimit të profesorëve duke mos zbatuar kriteret për cilat po flasim, atëherë këshilli drejtues obligohet që të krijojë komisione që janë kompetente
kompetente për të vlerësu standardet nëse janë respektu ose jo dhe nëse ka pas do me thonë shpërputhje me kriteret që kërkohen. Ne nuk mund të marrim profesor Gashin, për shembull, t'i analizojmë punimet dhe revistën shkencore, pra ndaj ne i kemi dhënë detyra të qarta Senatit të Universitetit Prishtinës, sepse kjo është detyre Senatit për të mos i përzi kompetencat dhe ata kanë kriju komisionin, ka fillu adresimi i përgjegjësisë dhe unë ju garantoj për shembull edhe juve dhe opinionit plot se derisa unë jam kryet këshillit drejtues të Universitetit Prishtinës dhe konstatohet që Zoti Gashi ka shkel ligjin në procedurën, trajektorin e tij të avancimit shkencor, neve do ta kërkojmë dorëheqjen e Gashit ose unë do të rrihem këshillit drejtues. A ka pengesa, zoti rektore përmendit që ka pas punë të mira që mbon kohën? Është vërtet për shkakun që në ka pengesa politike. Nuk e di. Domethënë, ka përshkruar unë nuk jam në shkuptim pengesa politike. A ka realizu, tha ka... A ka interferime, nëse po më pysni, a ka interferime politike? Them po. Ka? Po. Pa tjetër se po. Mirë, do të diskutojmë për këtë çështje të interferimet. Po e hapim debatin, po e fillojmë me juve, zonë Alimani, jeni një kohë gjatë, profesoresh në Universitet Prishtinës, keni një kredibilitet. Cila është grada juaj? Unë para një 2 vjetëve kam marrë gradën profesor i rregullt i fakultetit, i universitetit. Qysh po e vlerësoni këto zhvillimet e fundit në universitet? Domethënë, zhvillimet e fundit nuk di që i mund të përshkruhen me një fjalë, një vlerësim me ju dhonë. Në universitet kanë plasë probleme që janë shtresu me vitet tana. Tash kanë plasë. Edhe situata... Për një publik që nuk e ka shumë të qartë për problemet, që ndërblien ndër vite. Shpjegon anë, çka ka plas? Para se gjithash, kë aktualizimi i fundit rreth revistës, është ajo maja e problemeve që janë zbulu. Na kemi pas para një muaj e gjysë për shpërthimin e një skandali tjetër, i cili ka qenë i lidhun me korrupsion, me regjistrime me të holla, me dhënjet provimeve me të holla, me diploma me të holla. Edhe atër ka fillu, edhe atër është dashtë reagimi me qenë i shpejt edhe prompt. Reagim nga kush? Nga organet përgjegjëse të universitetit. Edhe senati, edhe këshilli drejtues ka pas obligim atëherë me reagim. Rektoria ka shkarku dekanin. Nuk është e mjaftueshme. Çka më bë? Çka më bë sipas jush? Në moment fillestar është dashtë me formu senati e ka të drejtë. Këshilli drejtues e ka drejtë informimin në komisioneve për hetimin e situatës. Po mirë, pra, kjo nuk është përgjegjësia e rektorit, është e këshillit, është e senatit, jo edhe rektorit. Rektori ka shkarku. Jo, ajo është përgjegjësi e gjithëve. Unë falni, rektori përfaqëson në përgjegjësi, sipas statutit, obligimeve dhe përgjegjësive që ka, përfaqëson universitetin dhe kujdeset për mirëvajtjen e proceseve në universitet. Fundi-fundit, rektori e udhëheq senatin. Edhe aty është dashur të iniciu problemi i regjistrimeve, i provimeve, i diplomave. Mu bo një komision, si kur që o bota është këj komisioni për vlerësimin e punimeve, që është vetëm një segment i problemit. Një komision mi rishiku gjitha regjistrimet që në bo, gjitha provimet, sepse ka shpërthyr në opinion afera. Une e këndijar që e time që do të alojmë drejtsin të akrymë punën e vetë. Drejtsis, menajmenti u pës duhet mi ndihmu. Për ato raste që i ka drejtësia, duhet me ashtu edhe do raste, me hulumtimet veta. Mirë, zotë direktore. Unë edhe isha vetëm të kjo pjesa e fundit e bisedës profesoreshës. Sigurisht që ky menaxhment i ka hapë rrugë drejtësisë. Para një vitin e kemi bënë një komision, kur janë dalë rastet e para në opinion se ka falsifikime notash në fakultetin e mjekësisë, ky menaxhment ka ngrit një komision, i cili komision ka bërë një hulumtim, se nësë mund bëjmë hetim, një hulumtim të rasteve, ka pregadit një dosje dhe i ka dorëzu policis. Dhe ka rezultu që ajo dosje ka ndihmu. Një farmyra ato hulumtime që ne i kemi bo, ka ndihmu. Në moment që drejtësia ka fillu me adresu me emër përgjegjësinë e dikujt, që është kap, tash supozohet që është i implikuar me ndërshkemi. Po thot që është përgjegjësia dhe juja me reagu... Po ne kemi reagu, po që tjemi kemi reagu me shkarkimin e dekanit dhe të stafit të ti, me pezullimin e statusit të asistentëve përkatësisht suspendimin e tyre, me hetimin përkatësisht blokimin e diplomave të këtyre njerëzve që janë të implikuar deri me tani në atë që pretendohet se e kanë, për atë që pretendohet se e kanë bo, ne i kemi marrë gjitha mosat që na lejon statuti. Asnjë veprim matutje
nuk do të mund të ndihmonte sepse ai do të ishte mbas edhe paragjykues. Ne tash mund të dëgjojmë në koloare të ndryshme që ka edhe profesor, sepse ata student sigurisht që nuk e kanë bërë vet atë. Po ja, a kemi ndonjë denoncim që ne ta kemi si argument për të marrë masën edhe më të vogël ndaj një profesori. Përveç aty në, si më thon, zërave që i ndëgjojmë andaj ndonjëherë edhe në premisione me akuza se pse s'janë profesorët. Edhe unë them se s'janë profesorë. Po, po, fshati që shihet, zoti rektor, nuk do në kalavës. Po, por, veç diçka, janë punët e ndara, saj përket shkeljeve penale që mund të bëjë dikush në këtë vend. Nuk mulet rektorati, nuk ka as edhe një mekanizëm për të hetu dikan. Nëse unë provoj me hetu dikan, ai mund të më padis mu. Kush jeni ju që më hetoni? Nëse më lejon, unë e vetëm një gjysë jalije. Shkort për kalute, zoti, po, se u kërkua dhe për nuk mundemi me ik kërkesave për dhënë llogari edhe për të pasur përgjegjësi. Ne po flasim për manipulime të një kohe tjetër. Kjo nuk nën kupton për shembull që ne tashti duhet me thonë shefe o burra, neve s'kemi lidhje me këtë, sepse këto kanë ndodhur para 3 vjetëve, para 4 vjetëve, para 2 vjetëve etj etj. Situata në Universitetin e Prishtinës, profesorët e nderuar edhe në fare mirë dhe rektori i Universitetit Prishtinës e dini edhe ju, nuk është rezultat i telasheve dhe i tmerreve që kanë ndodhur në këtë institucion as në 2 vjetët e fundit, as në 3 vjetët e fundit. Një sistem piramidi krijuar për shembull me autorizimet e enorme të grupeve të studentëve që i kanë pas, për shembull me vite, posaçërisht që nga viti 2000 e këtej, ka krijuar një infrastrukturë që ata të përfshihen thellë për shembull në manipulime të kësaj natyre. Prandaj kemi neve edhe falsifikimin e notave, kemi edhe flasim edhe për pranimin edhe numrin e studentëve, kuotat e gjitha këto për organizim mbrëmshëm. Këshilli ka autorizuar krijimin e një komisioni që do të hetonte situatën në fakultetin e mjekësisë dhe kemi marrë një raport. Është çështje që mund të jetë për debat. Nëse rektori i Universitetit Prishtinës ka mund të marrë masa përpara se të kishin ndodhur arrestimet në fakultetin e mjekësisë, nëse më pyesni, a ka mund? Unë them po. Zoti Popovci, profesoresha përmendi që kjo rastet e fundit, domethënë në fakultetin e mjekësisë janë veç edhe kjo në rastin e rektorit është fundi asoj problemeve që ka ndodhur në universitet. A është edhe ky vlerësim juaj apo gjendja në universitet ka probleme qysh më te? Po, unë mendoj se këto vërtet janë probleme të një periudhe më gjatë që lidhen në mos të madhe me politizimin brenda universitetit. E kur ka fillu kjo politizim? Po, kjo politizim brenda universitetit faktikisht ka qeni pranishëm prej viteve të 70-a e 80-a, kur autoritetet e atërshme në mënyrat caktuara kanë ushtru ndikimin e vetë për mes të ashtu qytërave pletësi. Ka vazhdu në vitet e 90-a, kur fillimisht universiteti ka qenë në ndikimin e lidhjes demokratike të Kosovës, si fuqia kryesore, prirëse politike asaj kohe, dhe gjitha ato përqarje që ka ndodhë në lidhjen demokratike të Kosovës, në vitet e 90-a, kanë qenë të reflektuara edhe në universitet. Kjo është gjë normale asaj kohe. Dhe ne e dim fare mirë se ky faktorizimi i studentëve, cilët ju referu zoti Nitaj, ka ndodhë dikun vitin 96-97, dhe prej atëherë studentët janë faktor i rëndësishëm i vendimarjes në universitet. Bile, në zgjedhjet e për Universitet Prishtinës, për rektor, të vitit 98, pikrisht ta student kanë bërë që të eliminohen nga kandidatura njerës antarë të akademisë shkencave, të cilët kanë pas autoritet në universitet, për faktin e vetëm se kanë supozu se këta mund t'jenë pak më të afërt me linjen e lidhjes demokratike të Kosovës, se sa që ata kanë dashur, apo jo, këto kanë qenë, dhe me thonë, në gjarjet e asaj kohe. Pastaj, në periudën e pas luftës, dhe me thonë, kjo është ajo koha kur LDK-ja, nëse guxoj të them ashtu, përfundimisht e ka humbur kontrollin mbi universitetin. Në periudën e pas luftës, ka qenë një periudhë kur rektori atërshëm Kelmendi komunikante edhe me qeverinë Bukoshi, komunikante edhe me qeverinë e përkoshme Tudhequr nga Hashim Thaçi, komunikante edhe me Unmikun. Pastaj ndodhi që në vitin 2000 komunikimi me qeverinë Bukoshi u ndërprej faktikisht dhe këtu fillon ai dominimi i Partisë Demokratike të Kosovës. Do më thënë, kthehet nga lidha demokratike në Partinë Demokratike. Po ajo u kthy më herët, po tashti këtu në vitin 2000 edhe formalisht kaloi dhe në vitin 2001 neve që kemi zgjedhjen e strukturës së re të universitetit ku ju në pozitat më të larta i keni dy nën kryetarët e PDK-s për një periudhë. Na kujtohet fare mirë ajo periudhë, bile një kohë dy nën kryetarët e PDK-s kanë qenë edhe prorektor të universitetit.
Pastaj vjen zoti Gashi, atëre ka qenë antar i Këshillit Drejtues, kam qenë edhe unë. Besoj që do ta mban mend atë periudhë. Pastaj çka ndodhi? U mundu në vitin 2005 qeveria Kosovës e bënin një ndërhyrje që mund të quhet politike, se si të ndërhyjnë qeveria, ajo është politike, s'ka qysh tjetër ndryshe. Edhe në një mënyrë i futi masat, mos t'i quaj dhunshme, po t'i quaj të përkohshme. Në universitet, kur për një vjet universiteti u qeveris nga bordi, ku përsëri ishim unë edhe zoti Gashi, dhe ky bord nuk arriti që ta pengoj politizimin e universitetit. Tashum vetëm po duam t'ju dhoj një shembull. Kur u majtën zgjedhjet e vitit 2006 për Senat, mund kujtohet si antar i Këshillit Drejtues, një ditë përpara dikush po pa dërgon një listë. Tha që këta kanë me qenë antar të Këshillit Drejtues që do t'i zgjedh nesër Senati. Kur po i shoh nesër? Kush dikush? Po, që tash nuk po i me zbulu burimin, po ma sollën atë listë. Kur të nesër më po e shohin, prej ty në katër zgjedhën në Këshillin Drejtues, njëri nuk ishte arritur të zgjedhë. Domethënë, kjo ka qenë realiteti asaj kohë, do me thonë... Jene të folë për Këshillin. Për Këshillin Drejtues në vitin 2006. Mm, po, mirë. Dhe këtu u vrejt me një herë, do me thonë, ndikimi tjetër politik. Pas taj u gjetë një personi kompromisit, pak mendimin e faktorit ndërkombëtar në figurën e rektorit atërshëm Enver Hasani, i cili në atë kohë ishte në thirjen e profesorit asistent, i kishte vetëm 4 vjetë në universitet dhe arritit bëtë rektor për faktin se kërkohi, do me thonë, një kompromis. Mande e keni zgjedhjen e Mujrugovës me SMS-at e njohur që heri dërgoheshin disa antarve, heri dërgoheshin disa antarve tjera dhe u arrit, do me thonë, emrimi edhe i rektorit Rugova me SMS-in dhe i dim këto zgjedhjet e fundit tashti të cilve ju referut në fillim, mendoj që ende janë në kujtesë të fresë. Do me thonë, kjo të regon që politika gjithni ka qenë e përfshirë në universitet në formën e vetë. Edhe nëse ka pas, qak edhe në vitet e 90-a, kur kanë qenë këto fraksionet brenda LDK-s. Atëre keni pas luftën për dekan. Disa dekan kanë qenë të këti fraksioni, disa dekan kanë qenë këti fraksioni. Vetëm ta qartësoj, në pa drejt, problemi që nga dhe të numri i studentve në Senat të cilët vendosin edhe për zgjedhjet se qamon në universitet. Studentët janë faktor shumë i rëndësishëm, se në thashtë të një taj... Që në kemi problemi një? Mohamed, nëse më lejon, për shumë të ti ndërhyjë profesor Pupovcit në një aspekt. Nuk është problemi që janë 7 senatorë në Senatin në Universitetit Prishtinës, se kjo eventualisht mund tjetë reguluar me numrin e studentëve që ka universiteti e që janë diku rrëth 60.000. Problemi është të kompetencat, fuqit absolute që i kanë ata dhe 7 votat e senatorëve historikisht kanë shkuar në paket dhe kanë qenë realisht një, por që e shumë zuar për 7. Kështu kanë dohet për shemën dhe zgjedhje shumë dekanëve. Këta njerë që i kanë pas këtë fuqi, kanë bo pazare me dekant për para se ata të zgjedhëshin në mënyrë që ti mështesin Senatin Universitetit Prishtinës. Dhe ky është një prej burimeve serioze për shembull të gjithë aspekteve kriminale që kanë ndodhë me vite, abuzimeve, falsifikimit notave, regjistrimeve për te kuotave, regjistrimeve me pare që prokuroria sot për shembull po merret me to e që po e ka shumë vështirë për shembull të nuk e di ta çoj procesin deri në fund. Neve kemi prit për shembull bile un kom pas takime me ta edhe po veç po flasim ju kam thënë nuk përzihem në punën e juaj, por akademik këtu po kur ka filluar degradimi i këtij kredibiliteti zoti Nitaj? Unë po dëgjoj për shembull reagimet e sotme që Universiteti i Prishtinës ka pas vlera të pakontestueshme, dikur përmenden emra të respektuar. Edhe ka pas diskutim. Por në çështë na ata kanë qenë top në politikën, por kanë qenë rektor të shmu. Shive, për hir të opinionit, për hir të informimit të drejtë, sakt të opinionit. Unë mendoj që ne që jemi në kupollin e universitetit sot, ata që na kritikojnë fort, për shembull, që dy prej tyre i kemi sot përballë profesorët respektuar, dhe të tjerë me çfarë do hesapësh për shembull që na kritikojnë, duhet me thonë se Universiteti i Prishtinës sot në 95% është institucion arsimor edukativ dhe ka mbet një 5% i mirë që është merret që është shkenca në këtë universitet që janë hulumtime shkencore, shkenca e tjera e tjera. Duhet me thonë për shembull që ne 15 vjet të fundit zotëm dhe ma herët, në kryet të universitetit nuk ka mund të vi dikush kundër cilit ka mund të jetë këtë qenë eventualisht pushteti ose qeveria. Ky është realiteti që ne duhet të pranojmë. Por nuk besoj për shembull që ky është tmerri. Tmerri është nëse strukturat që kanë ardhë me
injeksionin e pushtetit, kanë vazhduar ti shërbejnë grupeve politike. Ka pas implikime politike, ju po thoni që nuk kanë arritur me pas qase, me pas mundësi me interferu në vlerësime vendime të rektoratit apo edhe të këshillit. Se cilat kanë qenë vendimet e rektoratit, nëse kanë interferu ose jo, përgjigjet rektori Gashi. Sa i përket këshillit, për shembull, unë nuk thash që s'ka interferime politike, bile thash nëse po mpyesni nëse ka interferime politike, ka. Ka interferime cilat, politike. Çfarë interferime? Që për shembull po ju tregoj. Cilat janë interferimet politike? Neve sot kemi profesorë të respektuar që kanë fuqi absolute në njësitë akademike ku janë. Edhe unë i shoh për shembull që mdalin nga selit e partive politike edhe që e godasin fort Universitetin e Prishtinës. Si për shembull, janë shumë. Janë shumë për shembull zyrtarë Lidhjes Demokratike, zyrtarë të vetëvendosjes, zyrtarë të Aleancës për Armërinë e Kosovës, zyrtarë në situata të caktuara dhe për çudi për shembull, edhe pse e kanë pushtetin edhe Partisë Demokratike të Kosovës. Është fare në rregull. Titujt akademik. Akat PDK-s duke përmendur fondi përmane pak. Nuk kanë qenë publik. Apo janë qeveri ata momentalisht. Jo, nuk kanë qenë publik. Por që realisht kanë punuar për interesa të ngushta, sepse edhe strukturat e partisë kanë interesa të ngushta. Është liri absolute, akademike, e profesorve. Do me thonë të hapin gjitha çështjet, jo vetëm të arsimit, jo vetëm të universitetit, por edhe çështjet politike dhe çështjet e interesit nacional. Por për mu, më falni, por është komplet e pakuptueshme që një profesor që merë rrogë, që është marru në universitet, që zhvillon gjithë aktivitetin që profilin e vetë ka kriju aty, çohet nga amfiteatri i universitetit, i fakultetit, shkon në zyren e partis, x partis, dhe prej atje e drejton artilerin nga universiteti, për hesap të asaj partije, dhe... Zona Limani, po, kjo do me thonë është. A keni, ndoni, qëndrim, lërsem për këto, se jeni profesoresh e vjetur, keni qenë kandidate për rektore në kohën e Mujrugovës, a pse nuk është zgjodhët? Unë kom qenë kandidate vërtet për rektore dhe kom qenë sigurisht ndo një lajthitje me gjasë që do të mujta të përmirësoj gjendjen në Universitetin e Prishtines. Mirë po vendimi final me gjitha dhe ka arë prej politikes. Prej SMS-a me të politikes edhe ata kam lërsu që sigurisht kredibiliteti jem akademik, profesionalizm jem, nuk janë të mjaftushëm për këtë universitet. Atëherë, nuk ka kam problemi diplomat, nuk ka kam problemi thirrjet akademike, problemi ko ka politika. Definitivisht, po, si mas prononcimeve të organit vendimarës për zgjedhjen e rektorit, zgjedhja u bo prej kandidatëve më të mirë të mundshëm. Do me thonë, ata e kanë zgjedhë më të mirin të mundshëm në atë ku. Edhe kjo është krejt korekt, kjo është e paravame me statut. Edhe në aspektin ligjor është krejtë në regullë. A ta e kam vlerësu që e kanë zgjedhë më të mirin edhe aty nuk diskutohet. Zotin Popozi, ndalim e të edhe qërqa, e nesëm fillim, ju keni kërku dorëheqje morale të rektorit. Fillim ishtë po du me ditë thirin e juaj, e këtë një ju doktor shkence? Unë jam doktor shkence, unë jam profesor, jam zgjedhë në vitin 2004. Një thirje e cila është dashur të ekvivalentuat me profesor të asociuar, si pas statutit të universitetit, kur nuk është ekvivalentu, dhe me thonë, unë ka met me atë thirje në profesorit. Tash, kur i marrë këto kontratat vjetore të angazhimit, aty shkruan profesori regullt, gjo që nuk është e drejt, sepse unë edhe atër, kur kam qenë në këshillin drejtus me rektorin Gashit tanishmin, e kam ngritë këtë qështje, se ka qenë një periud kur kanë egzistu vetëm dy thirje, dhe me thonë profesor asistent dhe profesor, mirë po kanë qenë interesat e shumë njerëzve të cilët ishin, po ashtu në thirrjet e mi. Mirë, e dëgjum thirrjen e juaj akademike. Keni kërku dorëheqje në rektorit për me vazhdu pas në rektorit. Pse? Po, unë mendoj se kjo është një çështje e cila u ngrit qysh në tetorin e vitit kaluar, dhe t'ju them të drejtën, unë për një 3 muaj nuk kam folë, tu e prit që thjesht kjo do të sqarohet edhe nga ana e rektorit Gashi, gjë që nuk është bërë. Tash unë njihem personalisht me rektorin që 14 vjetë në kohën kur kam rastis të jem në një komision i cili i pa dhënë burs për studimet, për t'i përfunduar studimet e doktoratës, dhe nga një pozicion i tillë dhe prej interesimit personal edhe kam përcjell punën e tij. Do me thonë, e di që ka punu në fushën e historisë, e di që ka qenë edhe në fushën e shkencave politike mjaft aktiv, po nuk e kam dëgju ndonjëherë që të ketë punu në fushën e xhehtarisë. Do me thonë, kjo ka qenë për mu një befasi mjaft e madhe, edhe thjesht unë e kam konsideru, ndoshta e kam gabim, që emri i rektorit në atë punim ndodhet për shprehin që e kemi ne në këtë universitet, që hajde, t'ja vej emrin edhe këti, që t'ja shtoj pakës
numrin e punimeve. Sa i përket cilësisë së punimit, vërtet asnjëri prej neve nuk e kemi vështirë me përcaktuar një gjë të tillë. Edhe vetë rektori mund ta përcaktoj. Sipas është çfarë cilësi? Sepse është diçka e lexueshme për secilin gazetar që e njeh gjuhën angleze. Do të thonë nuk ka aty ndonjë problem sa i përket cilësisë. Do të thonë mendoj që secili grup i vogël që do të krijojë në universitet. Po tani është cilësora, nuk është cilësor. Po shifni, ajo mas pari nuk është për mendimin tim punim shkencor, po nuk ka lidhje, po të ishte nga fusha e historisë, edhe të ishte jo cilësore, unë përsëri nuk do të thoja që. Se do të thoja, po mirë, ka që ka pas mundësi të punaj, kjo ka qenë mundësia e hulumtimit në universitet, dhe është nga fusha e ti, nuk e ka bëma mirë, u kërpo zektari, pa kjo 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 që është konsideru si plagjatur. Mirë, unë e di, unë do të rikthehem edhe të thirrjet. Ju i bëhet një pyetje profesorit duke gjenë si kanë shku thirrjet e profesorit dhe thirrjet e mia. Ne parafërsisht mund të jemi barabar në universitet si kohë zgjatje. Unë kam jam nga vitin 94, ju nuk e di. 85. 85, keni pas mundësit më të mira për të qenë. Dhe për të qenë asistent para meje, sepse është dashur më përmbys një sistem që e ka diskriminuar familjen time për një 4 decenje që unë të bëhem asistent ose profesor në universitet, kjo është çështje tjetër, por në vitet kur po flet profesori ka pas kapërcim të thirrjes. Fatkeqësisht jo vetëm të profesorit Dogazhin, por ka pas kapërcim në thirrjet e një grupi të profesorëve sepse kanë qenë 3 thirrje dhe atëherë. Ka qenë docenti, ka qenë profesori in ordinar dhe ka qenë profesori. Një korrigjim. Po. Profesori Dogazhin kur e ka marrë atë thirrje me një statut kalimtar të Daksnerit. Të Daksnerit. Me çato është profesor? Vetëm profesor dhe profesor asistent. Prandaj është zgjedhje. Duhet bëni analizë dhe cilët profesor janë avancuar me atë statut. Sepse ka dhe aty çka thuhet, por nuk po ndalem më shumë. Sa i përket punimit. Jo, tregona. Sa i përket punimit. Në një rast tjetër. Nuk po i lëm, nuk po i lëm. Në një rast tjetër. Nuk duhet se është personale, nuk duhet të them kurrë. Në një rast tjetër, se mund të interpretohet si personale. Unë s'kam diçka personale me profesorin Dogazhin, besoj as ky me mua, po flet deri tani parimisht edhe unë do të mundohem të fol parimisht, por unë do të them që tashmë është ngrit një komision që do të vlerësojë revistën. Dhe është një komision etik, cilin e udhëheq nëse ka disponimin, unë i inkurajoj dhe i them që kur nuk do të interferoj, po e tham publikisht, në atë komision etik, në këshillin etik të senatit të Universitetit Prishtinës, cilin e udhëheq profesoresha që është prezent në studio e ndëruar. Falë për cilin këshill? Këshilli etik që e udhëheq profesoresha. A funksionon? Që 3 muaj është hartu, do me thonë, kodi etik, dhe është caktu këshilli etik, i cili këshilli etikës, i cili përbëhet nga profesorët ma kredibil që ne kemi konsideru se i ka Universiteti Prishtinës, dhe ky këshilli etik ka me marë, pasi komisionit vlerësoj revistën, ka me marë dhe me po, a ka pas, sepse duhet përcaktuat shkala e përgjegjësis njerë, se a është gabim që pse ti dërgon në një revistë, që në këtë rast e ka bo autori parë, po dhe sikur ta kemë bëhun, a ka një gabim që e dërgon në revistë, a shkelje në një revistë që nuk e din reputacionin e saj në momentin kur e dërgon. Dhe këtë do ta vlerësojnë dy komisione dhe nuk duhet të flas më shumë në këtë temë, në këtë studio sepse mendoj që veç për gjenë një pyetje që e pat zoti Popovci, a është vënë emri juaj veç hajt me mbulu me pas emër më shumë apo në shkrim, a keni ditë sa për çka që të jemi fjala në shkrimet koautoriale që janë shumë interdisciplinare. Mu më është vuam një si dy tip se kam qenë rektor, sepse për ka kontributi që mund të kemë dhonë në punim, do duhet isha i fundit, se dhe fusha ime është te për e skajshme për të... E pse atëhere keni paracit? Po unë nuk e kom ditë se ku është emri im. O kom marë punimin, e kom këqyrë. Jo. Autori parë thash ka qenë korespondent. Dhe, aty kanë qenë një grupi malë autorës, ka pas ekonomist, ka pas të fushës minjera, ka pas... Dhe, ka pas një, shiqoni, se u bo shumë tem kjo. Po pësar në dosin e juj, si punem atë, pësar në dosin e juj. Një politikolog, një historian, ka vend, edhe në këso punimesh. Shtrohet një pytje, nëse vetëm një fjali e thot, në këtë punim, që konform kushtetutës Kosovës dhe ligjit për minjera, mund bëhet një fusnot që e vej unë atë në këtë punim. Dhe kjo është një kontribut minori imi në atë punim. Ashtë cilësor si pas juj për me përfundu këtë kapitel, a i punë në majo. Unë mendoj që nuk do të avlerësoj unë. Tash kemi dy komisione. Mirë, me që e përmendi këshillin, edhe tha që është këshilli për etikë, po du me kaluni, e kom pas të para pamim ju pytë. Jeni kryetari këshilli për etikë?
Po, ashtu duket, ëh, se jam kryetare. Për shkak se unë... A duket a jeni? Duket sepse unë e kam marrë një vendim që jam zgjedh prej senatit kryetare e këshillit etikës edhe ato e kam gjetë në atë kutinë e postës në fakultet. Kur? E kam gjetë sigurisht para një muje gjysë. Edhe mas asaj... Po të drektore që është formuar? Sigurisht të formuar jo para tre muje dite, po kjo të regon interesimin e aktivizimit ati këshilli. Para duhet tjetë 3 javë ose 4 javë, kure kemi pas një mledhje të zyra e rektorit, të gjithë antarët e këshillit, të etikës, së bashku me mu kuptohet, që do të fillojmë punës. Edhe para se me ja fillu punës, iniciativa është që ta aprovojmë një regulore të punës të këtë këshillit. Se mora vesh juve vendimit që jeni kryetare e këtë këshillit parë në letër? Në letër. A këni qenë djeni? Jo, nuk kom qenë. Pastaj ka ndodhë ftesa në zyrën dhe një. Kur donim janis punës, zënë Alimoni? Nuk më varet ajo prej kryetarit këshillit. Prej kujt varet? Nga kush varet? Nga organi që e ka formuat këshill. Unë prandej thirna në senat. Senati e ka përgjegjësin. Ata e kanë formu këtë këshill, ata i kanë zgjedhë antartë. Zipse më kanë zgjedhë mu, kryesuset ati këshillit. Po si do që tjetë, ata duhet me inicu punën e atyne. Zotë direktor, që është formu komisioni për këshillit për etikë, e në anën tjetër nuk është finalizu, nuk ka njësë punën, edhe nuk është funksionalizu. Që këshillit për etikë është formu me një vendim të senatit. Është pjesë... Senati e ka formu, rektori të ashtë... është pjesë e strategjisë që ka, do me thonë, menajgjimin të Universitetit Prishtinës, që një pjesë të qështjev, që nuk mund të kualifikohen si shkelje, do me thonë, si shkelje ligjore, por që mund t'jenë konflikt interesi e tjera, konform strategjisë, po dhe rekomandimeve të grupit e ekspertve të USAID-it, ne kemi ngritë të këshilë. Ky këshill është morë vendimi se kush do tjetë në atë këshill nga senati, pas ta e nëftu ata, dhe me thua, antarët e këshillit nga rektori, kemi diskutuar... Këtë kryvesh dhëtë mja njësë punës, dhëtë mja fëllu punës. Êshtë reguloria që ne kemi bon një draft e regulores, profesoresh Sadiun, ju kemi dërgu që ju të jep një kontributin të uaj, ju të gjithë si antarë të këti komisionit jep një kontributin, do të aprovohet shumë shpejt ajo regulore, dhe ne do... Kur, sa shpejt? Po, tashi kemi deadline, tashi kemi detyrat të qarta. Do të flasim në fond për deadline-at edhe për afatet të qarta. Tashi kemi detyrat të qarta. Mirë po, me që përmenëm zonja në... Pas ka morë në box, pas ka vendimet. Po mirë, vendimet i dërgojnë, jo gjithëherë profesoret ne mund t'i gjojmë në qatë moment, se ata kanë adha angazhime jashtë universitetit. Po mirë, nuk është funksionalizu, nuk ka njësë punën, po që adha. Jo, mëste, nuk është funksionalizu, sepse këta kanë formalisht për të bërë një regulore të punës e tyre. Dhe me thonë, mandatin e kanë marë nga senati, janë nëftun nga unë, kanë marë kurajën, do me thonë, mështetjen time të plot, besoj, do të thotë edhe profesoresha, që të punojnë. Kanë marë përsi për hartimin e një regulore që është, do me thonë, fillim i qdo punet komisionit, një regulore të punës, dhe unë presë që komisioni këtyre ditve ta ketë takimin e rrëdhës. E përmendje... Së është bërë gabim për shumën që zonja profesoresh është njëftu me letër në kutim postare, do me thonë, duhet me usonë që është gabim. Unë kam qenë shumë e befasume për atë letër që e kom marrë, për shkak se është dashtë... Dhe që du me u thonë që ka qenë është gabim. është dashtë që thirët, zonja profesoresh, me njerë në basë mledhjet senatit... Unë deshta me tregu përvojën në universiteteve tjera me këshillat etikës, ose që shdo që e qujnë një organ i cili e mbikëqyr etikën në shkencë dhe në universitet. Para kësaj, duhet pak të mos pajtojnë me kryetarin e bordit, sepse ne, si menajment, nuk i njojmë kur bëhen propozimet, bëhen zakonisht prej senatorve, prej dekanve të fakultetëm, që njojnë profesor me vlerat caktume, që njojnë profesor dhe ata e propozojnë. Une me profesoreshën nuk jemi njoftë, jemi njoftë nga larkë, po nuk jemi njoftë asnerë kështu, si kur me profesorin publik. U përmend, jo, nuk e fillum, u përmend nga Zoti Popovci, u adresu që emrime politike ka pru gjenin këto. A ka politizim, Zoti Rektor, në Universitetin e Prishtinës? Unë menoj që, sigurisht që Universiteti Prishtinës që shu tha dhe këtu interferohet nga politika, dhe arsyja pëse ndodhë kjo është se Kosova është një vend i vogël, Universiteti është një institucion shumë i madhë. Dhe në Universitetin e Prishtinës më pleksen interesa nga matë ndryshme të grupe ndryshme edhe politike dhe grupe ndryshme të interesit. Janë 60.000 student, janë 60.000 familje, dhe se cili ka një interes. Ju kërë nga politika, zëtë bërë. E tashi, kjo është një qështje që unë nuk e më hoj. Unë kam qenë pjesë një partije politike dhere në momentin kur kam vendosë të konkuroj për rektorë. Në momentin, krejt është në regullë, dhe une, do me thonë, jam krenar me punë që kam pa.
pjesë e rëndësishme në karierën time. Është një eksperiencë mbi të gjitha e rëndësishme. Dhe këtë nuk e mohoj. Kam dhënë kontribut në mënyrë sinqertë atë sa kam mujt. Është privilegj i madh me qenë deputet i Shpallës Pavarësisë shtetit. Ai bën nder kjo Universitet Prishtinës? I bën nder, mendoj. Veç të rikthehemi pak te shtetet shumë të zhvilluara. Mirë, po kjo çajo parti ku ju keni qenë po kërkon dorëheqjen e juaj. Po kjo është një dëshmi që unë nuk jam më pjesë asnjë subjekti politik. Po keni qenë po ata po kërkon dorëheqjen. Po shiço, të lutem, atë është individual, është edhe ajo kërkesë nga kontaktet që unë kam për pyet për habin time kam pyet. Ka thosht mendim individual i një deputetje, po kjo është çështje tjetër. Po kjo është një dëshmi më shumë që unë më nuk kam asnjë lidhje me politikë. Mirë, mirë. Dhe pyetjen e fundit për politikë. Zoti rektor, profesor... a ka përzi politika prej që në zgjedh ju rektorin e Universitetit Prishtinë? Desha mandërprejtë mendimin. Rektorët e shumë universiteteve, edhe publike edhe private në Amerikë për shembull janë ish politikanë të rëndësishëm, ish diplomatë të rëndësishëm. Dhe kjo nuk është handicap. Por apo për tash te pyetja juaj. Ato ka përzi politika për këtë një drejt për drejt, drejt për drejt nuk më ka thirr asnjë ministër e asnjë kryeminist asnjëherë me bon ndonjë shkelje të ligjit deri në këtë moment kur po flasim. Se a ka pas shkelje të ligjit? Nuk më ka thirr që të bëj një shkelje për një regjistrim apo për diçka. Po a ka pas interferime të individëve që mund të jenë pjesë e politikës? Ta shpjegojmë për publikun, interferime, çfarë interferime? Po se thirrjesh miqësore, po natyrisht miqësore, thash Kosova është e vogël. Dhe më kanë thirrë njerëz se un kam qenë thash një pjesë në një tjetër të karrierës time në politikë. Tregona, por çka të kanë thirrë? Drejt. Po gjithmonë ka një, domethënë, ka dikush një regjistrim, ka dikush një çështje me kry në universitet dhe kjo është deri diku në natyrë. Na diplom, ndonjë punim. Jo. Të tham të drejtë, ne kemi çuni mesazh si menaxhment të ri në fillim. Kemi çuni mesazh që nuk ndikohemi shumë nga politika. A ka interferime politike në universitetin? Nëse 80% e profesorëve të Universitetit Prishtinës sot janë anëtarë të partive politike, shumë prej tyre janë pozita të nalta, duke përfshi lider të partive politike, duke përfshi ministra, duke përfshi, domethënë, zyrtarë të nalt të kupollës qeveritare. Janë pjesë e universitetit, nuk mund të thuhet për shembull që politika nuk është në universitet. Ajo është e ulur komkryq këtu. Në këtë vend, jo tash, do të thonë ka vite. Nëse pjesa më e madhe e organizatave të studentëve që sot funksionojnë në rrjetin e tyre në përfaqësimin në parlamentin e studentëve janë të krijuara nga parti politike, fatkesish, do të thonë secila parti politike ka një grupacion që funksionon brenda organizatave të studentëve dhe interesat e tyre provohet, përfaqësohen edhe përmes kësaj forme. Sigurisht që politika është thellë. Nëse rektori është... Zoti, a jeni të caktuar ju nga politika? Unë kom marë, shive, unë s'kom qenë asë njerë një jetën time, as antar, as simpatizant, as zyrtar, i as një partije politike, dhe kur s'kom marë as një metelik nga as një strukturë politike, partijake, as qeveritare. E para. E dyta, si pas ligjit dhe statutit të Universitetit Prishtinës, unë kom marë një ofertë nga Ministri i Shkencës, i Arsimit i Shkencës dhe i Teknologjisë, për të qenë antar i këshillit drejtues. E kam marr, e kam analizuar dhe e kam pranuar detyrën në përputhje me këto dy akte. A keni pas ndonjë detyrë nga ky ministër? Absolutisht nuk e kam taku asnjëherë. Përpara se ta pranoj detyrën, kam pas një kërkesë. Kam thonë, nëse dikush nga qeveria mendon që më përzihet në punën që do ta bëj atje, unë ato kanë përzi tash që sa je? Ato kanë përzi ndonjë rast, kanë thirrën telefon për me kry ndonjë punë? Ndoshta duket krejt e pabesueshme, por jo, sepse ne s'kemi qenë përfshirë në avancime, sepse nuk kam lejuar që të përfshihemi në këtë formë. S'kemi qenë asnjëherë përfshirë në regjistrime. Domethënë, neve kemi qenë komplet jashtë sistemit. Menaxhmenti aktual, ngryhe me rektorin Ibrahim Gashi, e ka pas mbështetjen absolute të këshillit drejtues për të menaxhuar dhe i ka pas krejt pushtetet që ja cakton ligji dhe statuti me i ushtru. Jemi mundu, maksimalisht jemi, edhe kur i kemi kërku me insistim, tjash zakonshëm. Qka? I kemi kërku në një mledhe tjash zakonshme, zoti rektor, ju obligoheni që sot mërë në ditës të mërëni krejt masat e domosdoshme për gjitha ta njerës që konsiderohen që janë përgjes për situatën e kryuar në fakultetin e mjekësis. Neve s'kemi përmen emra, sepse kjo do t'ishte përzirje në punt e menajmentit. Këshillit drejtus, do me thonë, nëse rektori do të dështonte për shembull në një proces
është masa ma jo popullore, profesor Puposi ka qenë vetë antar i Këshillit Drejtues, është masa ma jo popullore nëse detyrohet Këshilli Drejtues. Çka ka qenë përgjigja? Përgjigja rektorit? Përgjigja rektorit ka marrë masa brenda ditës, ka shkarku menaxhmentin e fakultetit mjekësisë. Zoti Gashi e përmendët çështjen e politizimit dhe thatë se kimisë të punë nuk ka interferime. Mirë po, ne vazhdojmë të shohim profesor, politikan, ministra, deputet, të cilët janë aktiv në Universitetin Publik Prishtinës. Kemi shumë profesor. Ju thatë që kemi arritë mi shkëput kontratat, mos mi mojë dy vendet punës. A mundin me na përmend ku kush janë personat që nuk janë të mojë dy puna dhe që janë në institucione që marrin pare prej buxhetit të Republikës Kosovës? Legjislacioni aktual, qoftë ai legjislacioni tjetër në fuqi që është ligji i punës, por edhe legjislacioni që lidhet me universitetin, ligji për arsimin e lartë dhe statuti i Universitetit Prishtinës, neve na kanë lejuar që të ndërhyjmë te ata mësimdhënës të Universitetit Prishtinës, të cilët kanë një marrëdhënie të rregullt me Universitetin e Prishtinës dhe një marrëdhënie tjetër të rregullt me çfarëdo institucioni qoftë, ku janë zgjedhur me formë konkursi. Dhe këtë kategori ka qenë kategoria e parë që ne kemi pas një qartësi ligjore me ndërhyj. Domethënë kjo veç ta qartësojmë për publikun. Nuk i ka ataku ministrat, deputet, zyrtarët politik, po i ka ataku nëse drejtori postës mban ose zgjedh me konkurs postës, edhe jam sem në Universitet Prishtinës. Po. Është si po mendon drejtori? Domethënë nuk ka mban akoma postën. Mban drejtor, është drejtor poste, edhe jam se në universitet. Shqiptar, ne kemi shpërndar një pyetësor, cilt për vetë deklarimin e dy vendeve të punës. Mund të jenë shku edhe në për fakultete të tjera. Në domethënë i bie që e kemi shpallë domethënë në janarin tash një vit të vitit kaluar. Dhe gjatë tërë kohës kemi mbledhë informacione të vetë deklaruara nga profesorët se ku punojnë. Pastaj kemi bën një analizë të këtyre po pse i keni investuar se jo po nuk kam investuar ministrat, deputet, shtatorët, ta sqaroj, ministrat nuk kemi të drejtë t'i largojmë nga universiteti sepse ata nuk kanë marrëdhënie të rregullt pune aty ku punojnë. Kan drejt me ngri postën e derisa të kryej pozitën. Kan drejt me ngri. Është çështje e tyre, domethënë që ndoshta Këshilli Etik do të flas diçka në të ardhmen. A mund unë për hir një sqarimi të vogël, për shkak sepse e njohin vendet e punës në universitet. Vetëm një sekond. Të emëruarit. Të emëruarit që nën kupton ministra, zëvendës ministra etj. Këshilltar, deputet, ka shumë. Dgjoj, të emëruarit nuk e humbin postin, nuk e humbin detyrën, vendin e të qenit profesor në Universitetin e Prishtinës. Por në momentin që ata marrin pagë të plotë atje, nuk marrin pagë nga Universiteti i Prishtinës sepse është kriju një përshtypje sikur këta, domethënë o burra po marrin në qeveri, marrin këta marrin aq sa mbajnë orë. Domethënë raste të tilla ka. Sa i përket drejtorit postës që e përmendët ju? Jo, desha me dal unë nëse. Po pse na amnistua atëherë? Sa i përket drejtorit postës, procesi nuk ka përfunduar. Jo, i shkputjes. Sorte dy tash kemi dërguar në mënyrë ultimative. Do duhem të pas përfundoj pak më herët. Unë jam dakord me ju për shembull. Kur shdo të shty përpara zotin i. Dgjoj, duhet me shty punë dhënësi. Punë dhënësi në Universitetin e Prishtinës është rektori. Rektorit, prandaj neve i kemi kërku Këshillit Drejtues që të përfundojë procesi. Ka përfunduar pjesa më e madhe. Domethënë duhet me thonë, duhet me pranu botërisht. Po ka edhe disa njerëz. Dhe ka edhe disa njerëz të cilët nuk mund të kenë dy marrëdhënie pune. Zoti Popovci, apo pajtoni për këto vlerësime? Pjesërisht, sepse është një numër jashtëzakonisht i madh i njerëzve në Universitet Prishtinës që nuk e kanë kontratën e dytë me një institucion publik, po e kanë në një institucion privat, ose nuk e ka fare. Unë edhe me një emision tjetër, ja kom thonë këtë rektorit, që ju ata njerëz në universitet nuk i keni gjithë ditën. Është fjala për ministra, politikanë të cilët mojnë pozita. Jo, ministrat e politikanë të ata hoptas, po janë tash edhe një kategori tjetër, që nuk janë as ministra, as politikanë, po profesorët shkathë cilë kanë arritë, gjejnë vende punën, 3-4 institucione, pastaj ju bëhet tolerim atyre që mbajnë mësim në Universitetin e PJ-s, në Universitetin e Prizrenit. Unë mendoj që ky është statusi i njëjtë. Duhet ta sqarojmë që si mbajtë mësim në Universitet PJ-s, si mbajtë në një universitet privat, ai ju lutem, këtu nuk është, po shkon tjetër kund. E tash ju këti po ja njifni, ti nuk po ja njifni, dhe këtu po krijohen ato shtresime, dallimin me stafit. Shifni, Muhamet, unë mund ta flas këtë lirshëm, se që 14 vjetë unë jam me honorar në Universitet Prishtinës. Pra, aqë sa mbaj orë, aqë paguhem, dhe kur nuk kom tentu që t'jem me pagë të plotë, prej asaj periude. Por, kur po i shof kolegë të rëthmeje, që ka po bojnë, ndo njëre po mendohem, a kom bo mira jo, po e them këtë pak me sarkazëm, po vërtet,
Vërtet ka njerëz që veprojnë. Po ky politizimi që po përmend zoti Popovci, a e ka shtu numrin e studentëve në universitetin publik ko pas kohë, si problem madhor që është këto interferimet politike, këta njerëz politikës që mundën me ndiku? Po si nuk e kanë shtu? Ai vazhdimisht ky te kalimi i numrit studentëve, shumica e atyre që vijnë pas afatit janë të lidhur ose me këto organizatat e veteranëve të luftës, ose janë të lidhur njerëzit që vijnë nga partitë ndryshme regjistrime. Është para se dalim këtu zoti rektor. Shqiptar. Para se interferim politik nëse mund. Nuk vijnë fëmijët e fshatarëve. Interferimi politik duhet dallohet nga një obligim që ka marrë universiteti në menaxhmentin e kaluar përmes një memorandumi me shoqatat e dalën nga luftë. Po me që po e përmend kjo ka ndodhur edhe në kohën e juaj zoti. Po po, ka ndodhur. Kjo po vazhdon edhe në kohën e juaj, domethënë memorandumi jemi duke zbatuar memorandumin. Po vazhdon. Por ka një nismë të Këshillit Drejtues për ta rishikuar memorandumin. Po mirë që një vjet e saj jeni rektor, ka një nismë, unë po e di që ka nismë, po çka ka rezultuar? Vetëm diçka të kur dalë, po. Ka rezultuar. Memorandumi me shoqatat e veteranëve të luftës është një dokument ma jo normali që një institucion e arsimit të lartë ka mundur ta trashëgojë, ta ketë dhe të mos e korrigjojë. Pjesa më e madhe e numrit të studentëve që janë regjistruar për te kuotave kanë ardhur përmes këtij memorandumi dhe për hir të vërtetës me veprime të ndryshme abuziviste. Është e paimagjinueshme për mua, profesor të deklarohen, dhe rektori i cili e ka trashëguar një memorandum, që të drejtën lirinë akademike të regjistrimit, institucioni më i lartë i arsimit, universiteti publik, ta delegojë dikun tjetër. Ka ndodhur për shembull me Universitetin e Prishtinës që këtë liri e ka deleguar në shoqatat e luftës. Universiteti është dashur që urgjentisht ta korrigjojë këtë memorandum dhe të thotë për shembull, le të supozojmë për hir, domethënë të kontributit të këtyre njerëzve. Ne apo na shkoni çka thotë memorandumi? Vetëm ta përfundoj, ta përfundoj. Po. Fare lehtë. Domethënë do duhet që ata ta kishin, le të supozojmë një pikë fillestare, një kredi fillestare që do të futeshin me atë kredi fillestare në konkurs të rregullt në universitet dhe jo të vinë listat e gatshme. Prandaj Këshilli Drejtues ka nisë procedurën e rishikimit, që do me thonë shfuqizimit këti memorandumi, dhe në vitin e arshëm, në regjistrimet e vitit arshëm, nuk do të prodhoj asë një efekt për regjistrimin e studentve këj memorandum. Apo në shpjegon për me artë jo, apo në shpjegon sakt, zotë rektor, që kanë në kuptan këj memorandum për publikon? Çka parasha ky memorandum për cilin po përmendet zoti Popovci edhe ka rritje numrit studentëve. Nuk e kam për momentin këtu, mund ta keni ju, po memorandumi edhe në mënyrë eksplicite, domethënë ju garanton një farë të drejtë regjistrimi, por edhe në mënyrën se si është interpretuar nga menaxhmenti, cilave kategori? Fëmijëve të tri kategorive të dalën nga lufta. Fëmijëve të dëshmorëve, fëmijëve të invalidëve dhe vetë invalidëve dhe fëmijëve të veteranëve. Që për mendimin tonë, ka pasur në këtë listë njerëz cilave nuk janë në këtë kategori. Ne kemi pa, ato që e tha dhe kryetari i bordit, kemi pa që kjo, do me thonë, kjo memorandum ndikon shumë në fryrjen e numrave që të studentve që pranohen. Vitin e kaluar, sa po kemi ardhe, kemi pa këtë gjë. Në atë listë, në ato listë, a ka pas njerëz që nuk janë në ato kategori? Tash këtë, ne, qka kemi bërë ne, këtë vit? Këtë veti kemi... Nuk më përgjegjet, a ka jo, pas njerëz... Po nuk e di sepse nuk kam unë mekanizëm po që një shumë. Ne kemi raportu me qershor 2013, thot në shkenca politike rreth 150 student pa konkurs. Mirë, jo pa konkurs nuk është, mirë, por... Mirë. Vetëm diçka. Po, kjo është ai problemi interferimin për cilin po diskutojmë. Vetëm diçka, jo, du të them diçka. U po ja regjistruan qindra student jashtë kriterëve. 25 nëntor 2013. Mirë, tashi mirë, ju po i referoni një shkrimi, që mund të ketë edhe subjektivizëm rana. Por, ju keni folë për këto. Por, shëqë, që kemi bërë ne? Lista që kanë ardhë këtë vit nga shoqatat, për herë të parë, i kemi një farë mënyrë, nëse mujmë e thokë kërstu shoqatat, keni kujdes, kene fut një në ato lista. Sepse, ne do t'i bëjmë publike, dhe i kemi bërë publike në web faqe. Ka qenë e drejtë dhe detyre e opinionit edhe të vetë studentëve që kanë rënë nga provimet me thonë, ky nuk është fëmijë dëshmorit, duke e gjetë në listë, dhe me e denuncu përkatësisht me kompromitu edhe këtë memorandum. Do me thonë, ne kemi bo këte. Ju jeni profesoresh, japni më sjenë. Sa është numë, sa studenti kene? Që njërë t'ju përgjish në dy personaliteteve që përfaqësojnë këtu universitetin? Edhe zotin Itaj si kryetari Këshillit Drejtues, edhe rektori e kanë ditë për ekzistimin e atij memorandumi se nuk është në që ka ardhur ai memorandum në fazën e këtyre. Është ditë që me atë memorandum keq përdoret shumë edhe fryhet numri i studentëve. Unë vetëm një pyetje thjesht e shtroj. Pse s'keni ndërmarr diçka? Memorandumi, përgjithësi është edhe ministrisë ekzistenca e ti memorandumi. Pse nuk o ndërmarr diçka, mund ndërprej kjo? Kjo nuk ka prej vitit juaj. Po, si tu përgjigjemi?
domethënë, po, mundeni. Me emrimin e zotit Ibrahim Gashi, që e ka marrë detyrën në tetor të vitit shkuar, domethënë, zoti Gashi me gjasë ka vlerësuar si një pjesë rrezikshme revokimin e një memorandumi, domethënë në sensin që ja po, domethënë, po anashkaluan kategoritë e dalë nga lufta. Pas abuzimeve që janë vrit, abuzimeve me listat e studentëve dhe me regjistrimet përmes memorandumit dhe përmes shoqatave të dalë nga lufta, Këshilli në kryen vete, domethënë, në kuadrët kompetencave që i ka, e ka futur në procedurë rishikimin e këtij memorandumi. Unë pajtohem me rektorin në një sens, për shembull. Rektori s'ka mekanizëm me i pa, me i verifiku se cilat janë abuzimet aty dhe ka vendosur me i publiku. Unë besoj, për shembull, që ndoshta kemi mujt një dy muaj përpara regjistrimeve me pasuri shiku këtë, nuk e kemi bërë. Ta diskutojmë nëse ka qenë gabim ose jo. Unë po ju jap, do të thon, kontekstin pse nuk ka ndodhur. Por që ka pas abuzime, në emër të këtyre listave, do me thonë është shumë notore, futë njerëzit në listat e të pranuarve për mes organizatove të dalë nga lufta, dhe do të vrehen aty që ka njerëz për shembull që s'kan asnjë lidhje me kategoritë që i përmeni rektori i nderuar Ibrahim Gashi. Kjo është një çështje që duhet me u adresu. Unë dhe mi plëcu këto lista që vinë, pas procedurave të rregullta të pranimit studentve, unë kom qenë dekane dhe i di ato lista. Më besoni që lista që kanë ardhë prej rektoratit, kanë qenë me kandidatë cilët asë nuk kanë apliku në konkurs për mu pranu në fakultetin tonë. Për cilin vetë për fletin? Po, unë flasë për vitet kur kom qenë dekane. Pa diskutim, pa diskutim. Pa. So student i kene ju sot? Sot, dhe cilë është kualiteti i studimeve në departamentin tuaj? Vetëm në vitin e partë, studentve i kemi të regjistruar rreth 800 student. Unë me kompetencë të plot, ju them se kapacitetet e fjekut, optimale jonë 240 deri 320 student të regullt për çdo vit më bërë. Aty jonë pranu dy fishi e përtej. Dhe ky numër ka që madhi studentve, do me thonë, e atakon në mënyrë të drejt për drejt edhe cilësin e mbajtjes mësimit, edhe kriteret e provimeve, edhe fundi-fundi cilësin e të diplomuarve. Kush po eshton numërin e studentve? Neve, si Këshilli fakultetit, e kemi dërgu një numër optimal për regjistrimin e studentve, ai numër o aprovu në Senat, konkursi ka dalë me atë numër, na i kemi kry gjitha procedurat për që atë numër, se si ka ardhë deri te numri 800, duhet me u përgjegjë dikush. Mirë, është shëndru Universiteti Publik i Prishtinës në institucion për cilësi sociale në kohën kur qeveria dështon në zhvillu ekonomikisht vendin? Definitivisht po, se politika çdo ditë ka bojë në plot që do t'i ofrojë mundësi të gjithve maturantëve që përfundojnë maturën me pas qasje në universitet. Edhe kjo është shumë qasje e mirë e politikës. Na kemi pas edhe para disa vjetëve, çfarë strategjie duhet me pas politika me zhvillu që me ju ofru sa ma shumë trive qasje në universitet. Po kjo mënyrë që zhbohet nuk është absolutisht e pranushme. Pa u rrit kapacitetet, pa u rrit i kanë bo. Nëse mund të them diçka te fakulteti, konkretisht te fakulteti për Gavjen, profesor Esha. Fakulteti i Inxhinierisë Elektrike dhe Kompjuterike është fakulteti me drejtimi informatik, është drejtimi më i kërkuar. Dhe gjithmonë, do me thonë, për një vend aplikojnë 5 deri në 10 kandidat. Presioni i studentëve për të bërë student të këti drejtimi është shumë i madhë, i maturantëve për të bërë student. Për arsye në thjesht që Universiteti Prishtinës ofron student të lirë dhe profesor të mirë ka në departament dhe gjithë dojnë të jenë student aty. Ne kemi qenë përballë një presioni, kur 500 vetë konkurojnë për sa vende, 100 apo 80 keni pas ju të shpatë. Jo, në kompjuterik i kemi pas 120 vende. 120, po kanë konkurun mbi 500, jam shumë i sigurt. Dhe në përballë këti presioni, kërkesa është bërë në Senat për një rritje. Dhe Senati ka dërgu kërkesën për një rritje në Ministrinë e Arsimit. Kush e ka bë këtë kërkesë, zoti Kosh? Kush e bën? Shiqoj, e bën Senati, është trup që merr vendime për çështje akademike. Kush në Senat? Kush janë personat? Po diskutohet, diskutohet gjatë dhe dekanit i kërkohet që zoti dekan, a keni mundësi që të rritni pak kapacitetet në këtë sepse kemi 500 studentë, 500 aplikantë, më falni, për 100 vende, po e zon, ose 80 që shka qenë në arkitekturë, dhe dekani thot, jo, s'mundem. Nuk mundem sepse kaq kam kapacitete. Apo i bjen kjo që e pyetat një pyetje zonën Limani që u po jash ndrrun në një institucion për çështje sociale. Tash kjo është temë shumë që s'do ta bëni fort neve si pyetje. Ne kemi një presion. Jeni rektor. Ne kemi një presion të maturantëve, të jemi të sinqert, 25.000 maturantë
Presion të maturantëve, presion qeverisë, presion politikës? Jo, ka edhe një diçka në mes këtu. Unë po du më ju thonë që duhet të reflektojmë se ata janë fëmijë tanë, edhe ata që janë pranuar, edhe ata që s'janë pranuar, edhe ata që kanë bërë jashtë. Dhe nuk ka vend në botë që ju thotë ti mundesh, ti s'mundesh. Vetëm vendet që nuk kanë mundësi, kapacitete buxhetore. Është konkursi pranues, mirë, është konkursi pranues, mirë po ka edhe një diçka më shumë. Student fëmijët e familjeve tona, cila aspiron ta çon fëmijën në një shkollim superior. Sepse e din që me shkollë të mesme... Po, nëse s'ka vendet punës, nuk mund të punësohet, prandaj. Nëse s'ka vendet punës, me bodi shka atëherë. Si gjithë, po kjo nuk është punë e jona. Sigurisht që në këtë rast, gjithë ata aplikantë, ne nuk kemi qare për bolla ti presioni pa reflektu me një kërkesë të ministria për të rritë edhe pak numri. Dhe natyrisht, kjo bëhet për shkak se Universiteti Prishtinës është universiteti më i lirë për të studiu. Fëmit, më falni, po, ky roli që pilon Universiteti Prishtinës është ministrisë, jo një universitet. Pajtuam këtë pikë. Se ju me këto pikë dëmtoni edhe që ato pak të mirë që ka pas. Jo, unë menoj që... Mirë, kur është me mendu për ato. Veç diçka. Kur është tu numri studentës, so është rritë bugjetës, se këto kanë qenë premtimet partive të qeverisë, të institucioneve për me rritë. Ne bugjeti në është rritë pakt, thëmë të drejten minimalisht. Që është për jenë rritë numrë atë studentëve, nuk është rritë bugjete. Ne këtë që kemi bërë ne? Në vitin e parë... Vete një sekundë, duhet të thuat që rektor. Jenë rritë ku pakt, thotë rektori, bugjetit është shpërfilëse. Shpërfilëse. Më falë, Popovci, u adreson disa çështje. Kishte më qenë shumë e thjeshtuar t'ia lëm krejt fajin organizatave të veteranëve të luftës, se ata nuk ta rrisin numrin e studentëve. Ne prej në rregull, jo se unë vetë e përmenda. Po nisën opinioni mirë si vjet, gjendja është shumë më e mirë se vitin e kaluar. Por vitin e kaluar regjistrimi ka pas deri në janar. Domethënë, nuk është fjala për regjistrimet që janë kry para ardhjes juaj, siç sugjeroi zoti Nitaj, po edhe kur keni ardhur ju. Ka pas regjistrime se unë e shisha që është pëmështohet numri i studentëve prej jave një. Si vjetë për shemull, po e ndoj këtë informat me ju, në fillim merë një numër maj malë, tash po zvoglohen, se s'pa i regjistrojnë. Ju ka premtu dikush, ju ka thonë, hajtë se ta kry, ka arë një gjerata. Andollë që ashtë do të popovë. Po që, po, rektori po jo referohet presioneve, ato presione nuk vinë veç prej studentëve, presionet vinë për drejtimeve të ndryshme. Dhe me thonë, dikush të bën presion për të vetin, dikush të bën presion politik, dikush të bën presion personal, edhe krejt këto presione në cilat po punon universiteti, mandej po prodhojnë situatat të tila. Mirë po, na vitin e kalum, deri një janar, kemi pas regjistrime, edhe këtu, mendoj që disa masa është dashë mundërmarë. Si do mos pasi ka dalë ajo puna e dosjeve të fakultetit mjekësisë. Dhe me thonë, aty ka pas hapsirë, ka pas hapsirë, kanë qenë se ende që keni mujtë dheri diku me kërishë. Besoj që pajtuat edhe profesori Dugajin. Kjo, dhe me thonë, kur ne e kemi marë gjendjen, kemi bo një inspektim në përgjitha njësi cëllat janë problemet e fakultetet. Dhe një ka rezultu, për shembul, në fakultetin e mjekësisë, ka rezultuar konstatimi se rritja e numrit të studentve, përtej a shifrav që kanë qenë të para para, e damton drejt për drejt cilësin e mësin. Dhe ka qenë alarmonte kjo shqetësim. Edhe në fakultetin e mjekësisë, edhe në fakultetin e arkitekturës, nuk thamë se jo edhe në informatikë të... Dhe ne, këtë vit, kemi mund të kemi krejtë situatë ndorë në procesin e regjistrimit. Dhe këto departamente, ku shqetësimi ka qenë shumë i madhë, se natyra e mësimit është klinikë, është mësim praktik, dhe nuk mund me qenë grupet e mëdhaja, ne kemi bo të pamundrën me ndalë, dhe kemi ndalë, besoj që e tha profesori Dugajin, në mjekësi nuk është regjistru edhe asnjë më shumë, mjekësit përgjithshme, në farmaci asnjë më shumë. Regjistrimet kanë vazhdu dhe një janar. Për vitin e kaluar po flasim. Po dhe për vitin e kaluar? Po vitin e kaluar ka qenë fillimi punës ti mandati, dhe ne kemi pas një periud që është dashtë me, një 100 ditës që është dashtë me e, si me thonë, inqizu gjendje në Universitetit Prishtinës. Dhe kjo do duhej të ishte normale. Supozohet që menagjmenti nuk ka qenë fillestar në atë punë. Menagjmenti është dashtë me qenë i tilë që i ka njoftë proceset në Universitet. Kemi qenë i tilë, unë jam që 20 vjetë në Universitet, profesoresh, për e thash njerës po dume... Ashtu që 100 ditë jonë shumë. Jo, sheqot, për qështjet ndishme si regjistrimet që janë dukuri që kanë përcjellë të Universitet, që 15 vjetë spaku mas luftë, nuk janë shumë. Sepse është shumë punë e modhe nëse... Qëtëtor në jemi në janar, është ma shumë se në vetë, zote... Jo, po flasim për vitin e kaluar. E kam qartë për vitin e kaluar, mirë, po për punën që ju e keni bo brenda një për këtë një vetë, atër vlerësimi mundet me qenë ndryshme. Po sigurisht, është e drejtë se cilë të vlerësoj, po du të vlerësoj edhe pjesën e mirë të medaljes. Se kemi nalë në drejtimet ku po tash po konstatuat që paska pas regjistrime me mitëmarje e gjërat tila. Ne kemi ndalë si vjetë, qoftë edhe një. Prandaj kjo është duhet me u vlerësu dikun.
sepse nuk mund ndalet ai trendi regjistrimit masiv që ka qenë për një vit më njëherë. Të shohim si vjet, ne po diskutojmë ndryshimin e memorandumit. E përmendim çështjen e diskutimit të numrit të shtimit studentëve. Nëse është rrit numri studentëve, sa është rrit buxheti? Thash, buxheti nuk është rrit edhe pse ne e kemi ngrit zonin vazhdimisht. Është rritje minore që nuk ndikon në këtë. Çka kemi bën ne që të ndikojmë në rritjen e buxhetit detyrimisht tek qeveria dhe ministria e financave dhe arsimit që të arritim numrin e profesorëve të ri. Kemi fut 170 profesorë dhe asistentë të ri. Dhe ata duhet marrin paga. Ata e zbusin numrin, të redikun, them, e zbusin numrin në raportin profesor-student, për balë kësaj rritje që ka ndodhë. Po mirë, përshka këtë sistemit vendimarës në UP, dhe më thonë, vjen senati me propozim, shkon të dekanit, të rektori, pas të ministri në fond e në nëshkron. Po, një farë mënyre kur ka kërkesat mëdhaja për rritje, dhe konstatuat se ka mundësi minimale për të ofru mësim nga ona e dekanve, ka mundësi minimale për të ofru mësim. Kumësimi, si për shembull, cilat janë ato mundësi? Për shembull, minimale është të disa fakultete që është mësuar mësimi teorik, të ekonomiku, të juridiku. Mjafton me pasën një sallë të madhe, me ndriçim, me mjetës zhërimi të mjaftueshme dhe për ligjërata grupet mund të jenë të mëdha, janë gjithandaj nëpër botë me 300-400 studentë. Te thashtë mjekësia ku duhet jenë te karrika stomatologjike ose te salla operacionit 5 veta, ne kemi pa që s'mund të shkojnë 20 aty. Dhe këtë vit nuk shkojnë, janë falëndëru edhe profesorët që këtë vit është gjendje tjetër. Edhe kjo, Muhamet, është një formë politizimit. Kur dikush ta imponon numrin e studentëve e nuk ta shton buxhetin, do me thonë ai ka për qëllim të mja zgjidhë një problem social ose shtetëror pa i shkaktu vetes të lashe. Dhe kjo është çështje e politizimit. Dhe këtu tashti, thjesht, menaxhmenti i universitetit në këtë situatën që e kemi në Kosovë, nuk ka arsye si me ngritë zërin, ose nuk i hynë asaj pune, por thjesht, dikush të thotë, ngritet i numrin e studentëve në senatit bjerë ma mu, e në nëshkrun, knejtë thotë, më skërkoma të e për buxhet, se na bënd të lashe nuk kemi, edhe kështu, edhe zgjidhet problemi social, edhe bjën cilësia. Kjo është pra një formë e politizimit, për mendimin të. Shqo, ta është konstatimi edhe mund të qëndroj, sepse ne du të kemi buxhet për numrin e studentëve. Universiteti Prishtinës, e kam thonë disa herë, operon me buxhetin më të vogël, krahasu me çdo universitet edhe në rajonin më të afërt. Dhe nuk ka asnjë përllogaritje sipas një formule që sipas numrit studentëve të ndahet një buxhet, për shembull vendet. Por vetëm buxheti nuk është problem për procesin e verifikimit të diplomave. Veç desha të them, menis për magjistraturat. Mund të jetë natyra e misionit që të kalonin nga një kështu. Jo, po flasim për buxhetin. Buxheti nuk ka problem për këtë gjë. Veç do të them edhe diçka. Ne kemi bërë një lobim të madh te Ministria e Financave për rritjen e buxhetit. Ju e dini që ky buxheti i këtij viti është, do me thonë, ka një restrikcion në buxhet. Ndoshta mund tjetë edhe mos privatizimi i postës e telekom, i postës e... Që në kanë logarit mirë, do me thonë. Jo, vetëm diçka mund të them, që mund tjetë edhe falenderuse, po jo pse është tu, po pse nuk jo është heqë. Shumë njësive buxhetore, ministria në vitin, do me thonë, këte vit buxhetor ju ka bërë shkurtimet të buxhetit. Vetëm Universiteti Prishtinës nuk është prekë, përkacisht është rritë, po është rritë shumë me ndjeshmërit vogë. Nuk më përgjësit, a buxheti nuk është problem për me verifiku diplomat, problemet, avancimet politike, ka fillu verifikimi, po ndo njëherë dhe mund tjetë, profesoresha që do të bëj verifikimin, kjo do të kërkoj një kompenzim. Po e thonë figurativisht, zotinitaj, buxheti afekton gjithë shka edhe cilësin, buxheti afekton. Ende nuk është funksionalizu një të regull, do më thonë puna e këshillit për etikë, qësh do të funksionalizohet puna për verifikimin e diplomave thireve akademike që tash e ka për detyr, ka me pas përgjëtësi rektori bashkë me stafin tjetë të rektoratit për me bokit verifikim? Shife, Këshilli Drejtues ka dhënë disa detyra prioritare për para dy ditë. Ndërë tjera është evidencimi gjitha punimeve, do me thënë, në revista nuk e dija janë fiktiva, janë unë i kom cilësu korruptive shkencore, a janë revista me standardet, dyshimta, rrëth kësaj mund të diskutojmë. Edhe ti tërheqë ato. Nuk e di kushe përmendim, do këtë edhe ju, profesor Pupolci, si mund tërheqën, do me thënë. Fjala, ti tërheqë ato nënkupton, tërheqëja, do me thënë, nënkupton, zhbërja, do me thënë, tërheqëja, revokimi, edhe produktet që i kanë prodhu ato eventualisht, do me thënë kjo është. Okej. Tërheqja e publikimeve shkencore atje ku nuk është dashur me u bë, nënkupton heqjen, dorëzimin e kreditës që e ke marrë në bazë
një publikimi. A punimi mbetet atje i publikum, se s'mosh me të rreqë. Unë e vetëm diçka ta sqaroj këtu. Të rreqja është në kuptimin përmbajtësor. Ju më të rreqeni nga ai punim, domethënë. Domethënë heq dorë nga të qenit autori i asaj. Kjo është domethënë. Jo. Dhe etj etj. Sidoqoftë, zonja profesoresh, vetëm edhe një sekond. Tregonami sa 2-3 çështet kryesore, pastaj për me kaluar. Çështet kryesore lidhur me çka? Lidhur me çka i keni dhënë detyrat që komisioni e para, e para i kemi kërku senatit, sepse e sharova për mos me u përzi në punë akademike, domethënë, që nuk është kompetenca jona, i kemi dhënë detyrë senatit ta bëj verifikimin e situatës, gjendjes, ti evidencoj. Se dikush thap se me evidencu, po duhet me evidencu, domethënë, duhet me pa, nuk janë 5 profesorë në këtë universitet dhe duhet zotrinë profesorë din. Domethënë, numri atyre që kanë ra ose viktim, ose që e kanë përdor këtë formë, domethënë, këta dy profesorë të ndërruam që i kanë këtu përballë din në mënyrë perfekte, është mërsisht i madh. Domethënë, kjo hap derë edhe për tjerë. Komisioni duhet me i verifiku, duhet me i pa, duhet me nxjerr kalkulatorin edhe me pa kush sa ka fitu prej këtyre publikimeve. Dhe nëse është avansu mbi bazën e këtyre punimeve, duhet me heqë dorë prej titullit të vë. Një pjesim. Po, mirë po, ne kemi provu disa herë. Për punime shkencore, temat e diplomat e doktoraturës për mi pas, publike, për opinione, kanë hezitu, me i paracitë. Apo bo një thirje, jo që dohet me qenë ato publike. Është marrë vendim, ato gjitha do të publikohen në faqen e internetit, gjitha temat që i disponon Universiteti Prishtinës. Që kanë doktoru në Universiteti Prishtinës? Po. Gjitha? Gjitha. Edhe politikanëve? Mo gjitha. Po shife, ka një diçka, ka një shërë këtu, ka një... Nuk po disi me e qujtë, kemi të lashtë në herë me gjithë. Ka një dredhi. Hile. Hile. Ka një dredhi një hile. Ka mundësi që temat e disa politikanëve, që vi përmenë ju, nuk janë fare në arkive në universitetit. Dhe nëse nuk janë, po ka mundësi. Nëse nuk janë... Po kjo, që shë e kanë marë titullin, doktor shkjence pa që në arkive... Po sepse kanë... Jo, e kanë marë titullin. Po them, nuk është... Po them, ka mundësi që hard copy, kopja, nuk është. Sepse kanë ndodhë shumë procese, ka pasë kanë hyrë shumë njerës. Po shumë... Me pandodhë para luftë, këshumë thonë një ndjek një... E po edhe kanë ndodhë para luftës, gjatë luftës, ka dhe para luftës. Të garantojmë fakultetin e shkencave, ku kom qenë unë të para luftës jenë trujtu në krejtë. Të mas luftës nuk vjenë shprejhje me kontestu. Qak edhe ato të para luftës, ja u kemi kërku me njerë mas luftës njerëzve, i kemi vendosë në bibliotekë. Do t'i publikojmë, po. Do të thami plëcu këto, përveç që jënë në bibliotekën e fakultetit, jënë në bibliotekën universitare kopjet e doktoraturave. Edhe të gjithë të interesu mundën mi kërku në bibliotekë. Kjo është e parë. E parë. Si që është e që do t'a kërkani? Tjetër. Ndaj rektoratit. Tjetër, i kanë të shkru me këtu. Sak, po shkojmë me... Ndërpritet, përfundon procesi. Përfundon procesi... A ka afat, më falë, a ka afat? Absolutisht, ka afat, afati është i brendshëm. Është 25 dit. 25 dit? Prit, do me thënë shife, ka këtu detyra që nuk mund kryhen për 20 dit, as për 15. Pra ndajën dhënë, disa detyra kryhen në mënyrë imediate. Do me thënë, afati i fundit është 25 dit. Pra ndajën e kemi... Ta qartësojmë, zotin Itaj, për irë të opinionit. 25 dit është afati për publikimin e këtyre dokumenteve, punimeve shkencore online, në vetëfaqen e të gjithave në vetëfaqen e universitetit. Dijo, i ndërruari, kolegimi Dasho, publikimi i doktoratave, i temave doktoratës në faqen e universitetit nuk zgjidh asnjë sen në raport me situatën që na është kriju neve. Vetëm një sekundë. Neve i kemi... Është transparencë, është hapimi, është përmëshkututje. Ne i kemi pikat urgjente që me endojmë që janë domosdoshme me i ndërmarë në mënyrë që me e rikthy normalitetin. Kjo e doktoratave është vendosë për para kësaj edhe vendosët. A fat ka, thash, 25 ditë. Për mi qitë online. Jo vetëm e qitë online, do me thonë, menajmenti duhet me raportu që ka bo komisioni që e ka kryu senati, sa njerës janë evidencu, sa njerës, do me thonë, kanë përfitu në njërë të jo etike, kundërlishme... Për 4-5 ditë punime shkencore do t'jenë online. Jo, në dëgjoj, s'po flasim për punime shkencore. Në rektorat do t'jenë. Na po flasim për publikimet kontestuse mbi cilat kanë përfitu në avancime... Në të cilat janë martire, janë martire. Duhet përfundoj procesi i njerëzve që kanë dy marrëdhënie pune, akoma s'ka përfundu. Si pikë e dytë, po e përmend. Po, si pikë e dytë, si do me thonë, jo, pika e dytë është, i kemi kërku senatit, që
t'i bllokoj krejt avancimet e njerëzve që mbajnë postet drejtuese në Universitetin e Prishtinës deri në përfundim të mandatit, si vendim përkohshëm. Kjo është refleksion i situatës krijuar dhe shqetësimeve për abuzimet që janë bërë nga njerëz për shkak të pozita drejtuese me avancimet e tyre me titull që i kanë marrë. Domethënë, kjo është pika e dytë. Pika e tretë që të përfundojë kontratat e dyfishta. E katërta. Kontratat duesh... e specifikojmë kontratat e dyfishta. A ka me vlerë kjo edhe për politikanët, për ministrat, për deputet apo për këta që marrin absolutisht pa përgjegjësi. Që janë me konkurse të hapura. Jo, jo, pa përgjegjësi. Pika e katërt, pika e pestë. Okej. E shëroj tash. Jo, e kam fjallën, ligjit që kanë alejon, ne mund të apëjmë. Vetëm, ata nuk kanë... Politikanë kanë drejta në grinë kontratën, po jo t'ju shkëputim ne kontratën. Jo, jo, ndigjua, vetëm njësë. Ta përfundoj, zotë direktor, ma ndej, sigurisht që do të në plëcioni edhe ju mu, sepse njeri ju nuk mundet gjithë. Êshtë hapja një debati. Rektori është i obliguar, menaxhmenti është i obliguar që të hapë një debat për gjitha çështjet që sot janë të hapura. Të hapë një debat mënyrshëm me të gjithë njerëzit që e kundërshtojnë, që e mbështesin, me njësitë akademike, me zërat, domethënë pro dhe kontra. Debat i hapur për publik? Njerëz i brendshëm? Po, debat shumë debat hapur me grupet e interesit. Grupet e interesit janë donatorët, qeveria, ministria, ata që grup mediat, organizata që e monitorojnë. Organizata që e tjere e tjere. Dhe tash të shife, i është kërku rektorit, sepse duhet me shpenzu pare. Kjo nuk mundet me i analizu vetë, nuk mundet me i adresu vetë. Nështë ta ka nevoj për ekspert nërkomtar, nështë ta ka nevoj për ekspert brendshëm, nështë ta ka nevoj për ekspert ligjor, nështë ta ka nevoj për shumë për interpretus të revistave ku për cilat po klasim e tjere e tjere, kjo i kryon mekanizmet e vetë. Do me thonë, kritë që ka duhet i kryon, edhe në bas 25 ditësh, vjen thot, që kjo është zgjidh, që kjo është zgjidh, që kjo është zgjidh. Që kjo nuk është zgjidh, që kjo nuk është zgjidh, që kjo nuk është zgjidh. Me qenë se unë s'mujta me i përmbush detyrat, jam i obliguar me u tërheqë për këti institucioni, nuk po muj me e kry punën. Mirë, veç ta qartësoj për hirë publiko, do më thënë, mas 25 dite, pikat që i adresut, mirë po, punimet shkencore këto kanë me qenë në rektorat. Punimet shkencore është që është tjere tërë, është kryju grupi teknik, që ka me omarë me publikimin e gjitha punimeve. Dhe më pasta ju keni mundësi me e pa punimin e profesor... Zotër Gashe, apo e kontrimoni edhe ju këtë që e keni marë si për obligim, tash e keni detyrë. Sigurisht që unë do të zbatoj me përpikri gjithë këto vendimet shqilët drejtus dhe të senatit. Unë konsideroj që shqetsimet që janë ngritë në opinion duhet të adresohen, në base edhe si kundër këto të mos jenë prioritetet ma të rëndësishme për universitetin në të moment, tash mo është kriju i opinion. Se që ka ma rëndësishme, se sa tash këtë gjenë? Ka ma rëndësishme, ka ma rëndësishme, ne po pregaditemi për ta fut në funksion biblioteken universitare, e cëla indihmon spaku 10.000 student që të frekuentojnë mërna ditës të kenë ambient për më mësu, ka ma të rëndësishme të... Pse, nuk është të funksionu biblioteka, apo qka? Biblioteka qëndrore universitare do të përurohet tash, është objekt i ri, ka biblioteka universitare, ku do të vinë edhe këto publikimet e profesorve, nga një kopje, edhe në mënyrë elektronike, të gjitha, për këto 45 dit. Jo, jo, për katër, thash është një prej që nuk thuhet këtu, që krejtë të bartën në bibliotekë. Thumë anë isak, përsa ditë une mundë me arte jo edhe me bërë që pytje që po bëjësat ku mundë mi pa këto punime. Këto që janë adresur nga këshili drejtus, do t'i keni në afatin sa ma të shkurëtër, që nënë kuptan atë që tha dhe kryetari bordit. Po sigurisht... Nuk është qështja e publikimit të temave doktoratës, nuk është futur në prioritete. Kjo mund futet për shalën bas 15 ditë, është fillojnë me u botu, sepse ato botohen një pas një. Edhe teknikisht do të me uskanu ato që janë në hardkopi të kohës para luftës, morin shumë kohë, ne kemi bojë... Po mi afton një hardkopi me qenë të gjithë në rektorat. Hardkopi do t'i keni gjitha nga një kopje në rektorat nëse po e kërkoni. Për 45 det? Mund tjetë edhe ma shkurt. Mund tjetë edhe ma shkurt. Po, nga një kopje, sepse nuk kem hapsirë për di deponu ma shumë. Mirë, në këto që i tha, apo i bjen që rektorati... Këto do të shkojnë bibliotekë universitare, nëse të ndrojnë... Kjo që ju tha, apo i bjen kjo që rektorati ka me usiguru që vetë rektorati me kontrolu, edhe me ricertifiku një farë mënyre punën e vetë rektoratit. Jo, rektorati, jo, këto e punën e rektor e menajmentit ekzekutive monitorën këshili drejtus. Ndërka që vendimet e rëndësishme për qështje akademike i merë senati. Dhe senatit tash i kanë ngritë edhe trupat e veta konform rekomandimeve të këshili drejtus dhe ata me ato trupa punojnë. Po sa më përket mu që po bëni pytje direkte për doktoratat,
do t'i qojmë në bibliotekë universitare brenda 25 ditësh dhe se cili lexues mund ta shohë se cilën temë me një katalog, domethënë të specifikuar se ku mund gjendet në cilën signaturë ajo temë. Një, e dyta, punimet do t'i bëjnë komisionet brenda 25 ditëve, punimet që publikimet në revista ndërkombëtare, me pas se cili ku ka. Të gjitha. Të gjitha. Thash të gjitha se nuk janë, nuk kemi çaj shumë. Nuk kemi rënë, zoti Popovci, zona Limani, po do vlerësimin e juaj sa i përket këtyre çështjeve, këtyre pikave që janë dhënë tash për plotësisht me këtë çka dëgjova për Këshillin Drejtues, edhe kur e kam lexuar në rregull. Dini çka nuk është në rregull, se në këtë moment mbi rektorin rëndon një farë dyshimi për shkelje të kodit etik, po munduam me shpreh kështu në mënyrë të madhe. A mundet tash në kushte të tilla, në ndërhecjen e rektorit, të zhvillohet i gjithë ky proces? Ky është problemi. Se në një mënyrë, edhe kryetari i Këshillit Drejtues e la mundsinë u shpreh tërheqje punimeve e tjera, domethënë si mundet me udhëheq procesin njeriu i cili nesër mund të gjendet në pozitë që ta thesh dorë nga autorësia. Këtu është problemi. Po rektori tha që kam dhënë dorëheqje morale në momentin që vërtetohet që punimet apo diçka nuk janë të rregullta, nuk janë në rregull. Un po e kontestoj. Që ta konstatoj gjithashtu po. Nuk po e kontestoj. Po edhe procesin, ju përfundoni për proces. Kredibiliteti për udhëheqjen e këtij procesi. Nuk e kam unë udhëheqjen, e ka senati dhe trupa që i kanë ngritur. Po jo, krejt detyrat janë këtu te ju. Ju do t'i paguni, ju do t'i zgjidhni ekspertët, ju do t'i tha shumë mirë me kërkesë, ne do të krijojmë vetëm kushte për punë normale, po jo t'interferojmë. Po kushtet as janë edhe tash. Ata janë punonjësit e juaj, si mundet tash një punonjës i juaj me hetu rastin e juaj derisa ju vjen. Zona Limoni, apo i besoni ju këtyre pikave që kanë më këty procese? Shif, këto procese janë të ngrituna dhe gjithsesi herët avon kanë me shku deri diku. Mirë, po unë me çka nuk jam pajtu prej fillimit, edhe pse Dugagjini po thotë do t'i kryjnë punë të këta, po është ma optimist, unë nuk jam. Para se gjithash, Senati nuk ka pas nevoj për një komision special për verifikimin e zhurnaleve, gazetave, revistave. Për shkak se vlerësimin e atyre punimeve, mbi cilat jepen thirjet akademike, zgjedhjet, dhe rizgjedhjet, e bën një komision shumë i respektum i recenzionit. Ata jënë të ngusht lamis edhe, po qëse antarët e komisionit recenzus kanë thonë punimi i Filon Fistekit vlenë, që në basë këti punimi t'i e për thirja kjo e kjo, atëre senati pak ka qka me vlerësu aty. Pak... Kjo hapë një dilemë tjetër. E hapë një dilemë tjetër e komisionit etikës dhe komisionit recenzus. Ju e dini që kanë dhënë raporte superlative për shkak. Edhe tash senati jo me bukë me punu vetë, po mi thirë antarët e komisionit vë recenzus dhe me thonë, a qëndroni ju mas... Realisht, unë po du me folë për këtë pjesë për shkak. Ngriten me shumë drejt edhe shqetësimet e profesor Popovcit edhe t'jujat, për shembull, jo komisionet recenzuese, jo këshillat e fakultetit, komisioni i studimeve, rektori etj. Po ka një procedurë, për shembull. E përmenda edhe ma herët, çështja e dorëheqjes është çështje në cilën askush nuk i përzihet tjetrit, do të thonë është reflektim i brendshëm, shpirtëror, moral, quajeni si doni etj. Çështja e procedurës e përgjegjësisë, do të thonë, adresohet brenda sistemit. Neve nuk mund ta përmbysim sistemin tash, nuk mund t'i përmbysim as senatin, për shembull, është ai që është, domethënë. Neve nuk mund ta përmbysim sistemin komisionit recenzues, komisionin e shkencës. Meqense ka një shqetësim në opinion nga ekspert, nga profesor, nga kritikues, nga partijak, nga politik, nga kundështar të zotit Gashit, nga miq, nga armiq etj. Ose të universitetit, të rektoratit, ka një shqetësim. Atëherë universiteti është i detyruar të krijojë një komision ekstra. Për te ati komisioneve recenzuese, sepse ato po duket se pas kanë kry punën. Mirë. Bile për të pa, nëse e kanë kry mirë ose jo. Nëse e kanë kry mirë, jemi në rregull. Nëse se kanë kry mirë, na nuk kemi zgjidhje tjetër, na duhet me u... Po, revolucioni, do të thonë për te i procedurave, gjithmonë është dëshmo. Jemi duke jemi më për procedura, jo për komisione ato. Prandaj, do të thonë, senati veç është dashur me u kthy një herë nëpër procese që kanë kaluar veç. Do me thonë, para se në ardhë propozimi në senat, është një komision i studimeve nivel të universitetit, është këshilli i fakultetit, është edhe ajo. Do me thonë,
Profesoresh, kjo do të ndodhë, vetëm komisioni është për t'ia lehtësu punën senatit. Zotinita, jemi tu diskutuar prej kosh për mundën me vlerësu. Kredibilitetin edhe të diplomave, fakulteteve, thirrjeve akademike. Unë pyeta ju gjithë, juve nuk ju pyeta. Çfarë thirrje? Jeni kryetari i këshillit drejtues të UPS. Thirrja juaj akademike, doktorshkenca apo? Dgjoj, Këshilli Drejtues i Universitetit Prishtinës, organi më i lartë qeverisës. Është një çukur me e pyet për shkak presidentin e vendit, a keni ju thirrje akademike? Ose kryeministën e vendit, a keni thirrje akademike? Përgatitja ime shkollore, thirrja ime akademike, është në përputhje me detyrën që e kry në bazë statutit të Universitetit Prishtinës dhe në bazë të ligjit. Kjo është përgjigja ime. Faleminderit. Zotë rektor, jemi këtë në fund. Në vitet 90-ta, ka qenë milicia ajo që i ka rrejë studentat. Tash, në 2013-ën, po shohim në 2014-ën, valë një anarë, 2014-ën, para rektoratet të Universitetit Prishtinës, po e shohim policinë e Kosovës të i rrejë këta studentë. Unë e dje jam prononcu dikun lidhur me protestat e para një dite, dhe më thonë të par djetë, dhe kam thonë që ato pamje nuk i kanë pëlqyë as kujtë. Dhe nuk ka qenë kërkesa e jona, po ka qenë çështje se si e veprimit profesional që ka policia që ne nuk e dim. Sigurisht që ne kemi, krejt që kemi kërkuar është që të mundësohet me hy punëtorët në punë. Asgjë më shumë, bile jo rektorit, se rektori edhe mund të gjuhet, nuk ka qenë kërkesë, vetëm punëtorët të hynë. Ditën e djeshme, ne kemi thonë që të mos përsëriten skenat e tilla, qoftë edhe sikur të mos mundemi me hy. Dhe ka ndodhur ajo. Ditën e sotme, kush e ka thirrë policinë për me ardhur aty me ndërhy? Jo, apo dikush tjetër? Kush e ka thirrë? Jo, policia, domethënë, ka pas një paralajmërim për protestën e ditës së parë dhe natyrisht në bazën e asaj ka qenë informuar. Po, ka pas nga policia paralajmërim që është thonë që protesta është marrë pa paralajmërim, ka pas thirrje nga rektorati për me shku me stabilizuar gjendjen. Jo, ka një diçka këtu. Paralajmërimi i protestës ka qenë për ora 12 dhe dyrtë e rektoratit janë zonë para se me fillu orari i punës nga një grup. Kush e ka thirrë policinë nga rektorati? A është thirrë nga rektorati policia? Jo. Me leje, zonë rektor, në shtë endi më jonë. Shqipe, policia e shtetit është e obliguar, për shembull, që institucionet lartë të arsimit, universitet publik, t'ja krijojë infrastrukturën dhe sigurinë që njerëzit ta kryjnë. Po, studentët kanë të drejtë me protestu. Pa diskutim. Studentët kanë drejtë me protestu në përputhje. Dhe policia ka thënë ka marrë thirrje nga rektorati për me largu. Policia ka marrë thirrje nga sekretari i përgjithshëm i Universitetit Prishtinës. Është njoftu sepse ne jemi bloku dhe nuk po mundemi me kry punën. Gjithë veprimi i policisë në basë kësaj ka qenë në përputhje me vlerësimet, ekspertizat që i bëjnë ata. Unë besoj, për shembull, që nuk po du me arsyetu pamjet që janë transmetu në publik. Nuk po du, du me thonë, me u pajtu dhe s'po du me thonë që kjo ka qenë një pasqyrë e mirë për neve. Nuk po du me e cilësu se policia i ka ra. Policia është... A janë, mirë, për me përfundu, a janë këto pamjet që i duhen Kosovës 2014-ën? Pa diskutim se jo, po nëse po më pysni për shembull, a ka faj, a kanë faj ata punëtorë që janë në rektorat mrena për këto pamje, unë besoj që nuk ka faj. Zote rektor, nuk e di që ka familje në Kosovë kur e ka pa këtë punë edhe gjendje në Universitet Prishtinës që nuk e ka prek për gjendje se çfarë po ndodh. Krejt Universiteti Prishtinës është një pasqyrë reale e krejt shtetit Kosovës, duke përfshi edhe historikun që përmendën edhe bashkëbiseduesit deri tash. Ajo mërmendja që publiku është, ju jenë të interesum, që publiku tonë me i tregu një nga një sakt, qëka keni me bo, se po kërkoni që ka me vazhdu, ju nuk, tha që nuk dhe t'jabë në doreqje, po sakt me na tregu, qëka keni me bo për me përmirsu që të gjendje që pas 45 dite, apo pas një muje, nuk e dim që shkanë me rrejë dhe gjonat, po qëka keni me bo ju sakt? Shqo, ne kemi një plan veprimi shumë të sakt, i cili pas shqecimet ngritura, si duket, kalon në plan 2 disa detyra dhe ne kemi tash detyra të qarta dhe nga Këshilli Drejtues dhe nga Senati. Dhe puna e parë që do të bëjmë është realizimi këtyre kërkesave specifike që janë adresu të menajmenti. Por, ajo që du të kërkoj është që të lidhëm edhe njerë me situatën e kryuar, Universiteti Prishtinës përveç ndërtesës e rektoratit edhe dje edhe sot funksionon në tërsin e ti. Edhe në fakultete punohet, edhe në sala leximi lexohet edhe organizohen provime. Natyrisht kjo nuk është situatë që na kënaq neve,
por që nuk duhet generalizu se çdo gjë është bloku në Universitet Prishtinës, pse 30 student, le themi, kanë zonë derën e Universitetit Prishtinës, rektorat. Por, çka duhet të kërkoj unë? Që për të kry këto detyra, ne duhet të na krijohet hapësirë mundësi dhe primi. Po jo, puna e parë është që sot administrata e rektoratit, bashkë me stafin menagerial, ka shku të dera, ka të ndytë hy, dhe nuk janë lejuar nga ata protestues. Dhe ne, thash, edhe njerë, unë nuk e di në të momente kur po flasë se si situata ka evolu, po një provokim kaq edhe një pengim kaq i drejt për drejt që i bëhet punës se... Në këtë fazë, në këtë fazë, kam... Shqeqo, këshillit drejtues ka pas mundësi që në vend të këtyre vendimeve të sjellë një vendim tjetër. Ka konstatu se ky menaxhment ka agjendë për me çu përpara këtë universitet. Dhe me këto vendime dhe beson që mund ta çojë. Natyrisht është një test i ri për neve këto kërkesa. Po ky test as e ke pas që një vit zotë. Jo, unë kam bërë punë të mëdha që nuk u than sot këtu, por që i opinioni i din, edhe opinioni akademik i din. Po ne kemi marrë prap po ju do të vini edhe do të kshyrim edhe këto vlerësime pas 4-5 ditë. Vetëm diçka. Në kjo që ndodh tash para dyrëve të rektoratit nuk është zgjidhja. Dhe sikundër që konsideroj që pa u kry këto detyra nuk është zgjidhja edhe dorëheqje. Sado që e kom thonë edhe dje, si akt moral, përgjegjësia jame institucionale, individuale dhe morale është në maksimum të përgjegjësisë. Unë jam duke analizu dhe kam detyra specifike nga, do të thonë, nga të gjitha instancat që të vazhdoj me punë. Faleminderit shumë, unë ju falenderoj të gjithëve. Shikues të nderuar, ishte kjo e tëra për debatin, për gjendjen se çfarë po ndodh realisht në Universitetin Publik të Prishtinës. Ne natyrisht do ta përcjellim këtë gjendje, ndërkohë që ju për çdo gjë mund të shkruani dhe të raportoni në kallzo.com. Deri të ajnë të nashme, nga onë Muhammed Herullahu, natën e mirë dhe mirëmbeçje.